Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur edhe për sonte në publikisht. Sezoni klasik turistik gradualisht është në mbyllje. Shqipëria kishte një fluks të konsiderueshëm vizitorësh pavarësisht pengesave që derivoi lufta e Ukrainës dhe vështirësive që ajo po krijon në të gjithë botën. Ofertat shqiptare dhe këtë sezon rezultuan mikluese për të huajt, ndërkohë që infrastruktura përmisoi veten. Megjithatë, sërish një pjesë shqiptarëve shkarkuan jo pak paknajsi, më së shumti në rrjetet sociale. Nga ana tjetër, një pjesë e pronarëve të bizneseve nuk e larguan nga vetja sjelljen tipike, sikur ky sezon ishte i fundit për ta. E gjithë kjo dinamik nuk përjashtoi as aksidentet fatale, as vendimet emocionale dhe as historitë sporadike negative të marrëdhënieve me turistët e huaj. Sot është koha e bilanceve. Sot është momenti të shohim çfarë është bërë mirë, çfarë duhet përmirësuar, çfarë është bërë gabime dhe çfarë duhet ndryshuar që sezoni i ardhshëm ta gjejë më të konsoliduar këtë sektor, që për Shqipërinë të mos thuhet vetëm që ka natyrë tërheqëse, dy dete shumë lumenje dhe pasuritë të tjera natyrore. Do të flasim për gjitha këto sot në publikisht me një panel të veçantë, të cilin kam kënaqësinë ta prezantoj tani. Kam zonjën Vilma Bello, zëvendës ministre e turizmit. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Mirëmbrëma, faleminderit. Kam zotin Enver Mehmeti, presidenti i Shoqatës Shqiptare të Turizmit. Mirëmbrëma, zotin Mehmeti. Faleminderit që jeni me mua në studio. Kam dy miq të emisionit, zotin Bardi Sejdarasi, redaktor i sektorit të ekonomisë në Radio Televizionin Shqiptar. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Zotin Violdi Danaj, ekspert për ekonominë. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni sërish me mua në studio. Përpara se të nis bisedën, ju ftoj të ndjekim bashkë një material të shkurtër të qëndrimit të mbajtur nga qeveria pak ditë më parë. Kryeministri Edi Rama ka qenë në Durrës ku ka marrë pjesë në një takim lidhur me bilancin e sektorit të turizmit. Rama tha se prodhimi brendshëm bruto nga turizmi ka arritur 17% dhe synimi është të shkojë në 30%. Kur ne kemi nisur punën për ta transformuar Shqipërinë në një vend turistik, turizmi ishte rreth 4% kontribut në ekonominë e vendit. Dhe sot pjesëmarrja e këti sektori në volumin e përgjithshëm të ekonomisë vendit në prodhime përgjithshme kombëtare është 17%. Ne kemi të gjitha mundësitë që ta shikojmë atë që do të jetë Shqipëria e 2030-s si një potencë turistike në gjithë të rajon. Dhe jo me 17% pjesëmarrje të turizmit në ekonominë tonë. Po pa diskutim me midis 25 dhe 30%. Pashtu, kryeministri i bëri thirrje të rinjve që të mos largohen nga vendi, por të investojnë në agroturizëm, pasi është një sipërmarrje e garantuar në Shqipëri. Gjithë ata të cilët paguajnë nga 30.000 pound për të marrë ato rrugët e frikshme të emigracionit klandestin, duke i adlënë gjitha kursime në dorë trafikantëve në kërkim të një parajse që nuk kam për ta gjetur. Në Angli, me ato 30.000 pound, mund të bëjnë ekonominë e tyre atje në kukës. Le të shkojnë edhe i pyesin, ata cilët edhe me mbështetjen e qeverisë, dhe ne jemi gati të mbështesim, të gjithë ata të rinj në kukës që duan të bëjnë një agroturizëm, ne jemi gati të mbështesim, që kanë transformuar shpinën e gjyshëve të tyre dhe tokën e gjyshëve të tyre në një agroturizëm, fitojnë nga ai agroturizëm shumë më shumë se çdo të fitonin nga çdo punë në të bardhë apo në të zezë në Angli. Nga ana tjetër, është po ashtu fakt që agroturizmi kudo po jep rezultat për ata që e marrin përsipër. Kreu i qeverisë foli edhe për sigurinë në plazhe, duke thënë se ka për të bërë. Kemi disa gjëra të rëndësishme për bërë më mirë, duke filluar nga siguria në plazhe si rezultat i rritjes së numrit të mjeteve lundruese që nga mjetet e argëtimit tek mjetet e shpejta. Dhe tragedia që fatkeqësisht ndodhi ishte një këmbanë e fortë alarmi për këtë punë. Dhe unë kam shumë besim që edhe me planin e ri që është bërë për të mos lejuar më përdorimin e jet skive të skafeve të vogla kudo, por për të sistemuar ato në zonat caktuara, si edhe me punën që bëhet në policinë e shtetit për ngritjen e njësie speciale të monitorimit të plazheve, do të kemi më shumë disiplinim. Rama po ashtu tha se aeroporti i Kuksit ka hapur një perspektivë të re, ndërsa aeroporti i Vlorës po ecën me ritme të shpejta. Jemi rikthyer në studio, nis tani bisedën më njëherë me zonjën Bello. Ishte ky që po mbyllet sezoni më i mirë se ai i vjetshëm apo 2019-a, të cilës ju edhe i referoheni,
kur them ju e kam fjalën edhe për qeverin, kur referon edhe për shkak të asaj që ndodhi pas 2019-s. Është shumë e vërtet që 2019-a është marrë si një vit referues, por jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për shumë vende të tjera, duke patur parasysh jo vetëm numrin e lartë të lëvizjeve, jo vetëm në Shqipëri, por pastaj nëse do t'i ktheshim se si ishte ky sezon, unë mendoj që ishte një nga sezonet më të mirë të mbase edhe të 10 viteve të fundit, dhe kjo referuar jo vetëm shifrave, por sigurisht që kur bëjmë analizat i bëjmë mbi shifra. Por nga ana tjetër ka patur edhe një përmirësim të ndjeshëm edhe të cilësisë së shërbimit apo të rritjes standardeve, të cilat sigurisht nuk janë aty ku ne duam apo ku ne kërkojmë, por kjo është një rrugë konsolidimi të gjitha këtyre proceseve që patjetër shkojnë në një cilësi më të mirë edhe në standarde më të mira, që besoj që hap pas hapi edhe ndoshta edhe nga bashkëbisedimi këtu edhe do t'i prekim. Por sigurisht ishte një vit më i mirë dhe nëse do na duhet i përmendim shifrat, është një shifër shumë e mirë sepse referuar 2019-s kemi gati 1 milion turistë më shumë duke llogaritur për deri në 7 muajt e parë të vitit, por të mos harojmë që ka akoma shumë vizitor apo turist, të cilët e kanë prekur Shqipërinë, të cilët kanë ardhur dhe për ta shijuar këtë vend. Dhe kemi parasysh që Shqipëria nuk mbetet vetëm një destinacion i cili është përgjatë një sezoni që në terma flasim për një sezon turistik të papërfunduar ende, sepse edhe zyrtarisht sezoni përfundon në nëntor, por po flasim për atë që përfundoi si një pikë sezoni, që është pikë sezoni veror, edhe që ne jemi mësuar tradicionalisht. Por të mos harojmë që zgjatja e sezonit është bërë që në maj deri në mes të nëntorit, dhe vit pas viti synimi i asaj që Shqipëria ka, po jo vetëm në nivelin politik bërës, por padyshim kjo është reflektuar edhe në operatorët, edhe në strukturat akomoduese, në ata që në fund fare janë ata që e lëvizin, po themi, turizmi, sepse e lëvizin ata ekonominë edhe janë në treg, po themi, për ta zhvilluar. Synohet në një zgjatje të turizmit, në një turizm gjithjetor, që pse jo pastaj ashtu siç edhe në fakt ne përmendëm edhe në konferencë dhe në takimin e fundit që bëmë edhe me kryeministrin, sikur ta hiqnim fare këtë konceptin e sezonit, do të ishte edhe më mirë akoma, për ta quajtur të gjithë vitin që Shqipëria është një destinacion, por jo brenda një sezoni, por të jetë e gjitha është rinë në gjithë vitin. Pastaj kjo është shumë e drejtë, në fakt ka kohë që nuk le të themi sezoni veror, jo sezoni turistik, sepse sezoni turistik në fakt në Shqipëri është i shtrirë përgjatë. Po pra, është i shtrirë, por ndërkohë synohet edhe duam të synojmë dhe duam të arrijmë, padyshim që duam të arrijmë që Shqipëria të mos veçojë më dhe ne të marrim masa për atë që do të quhet brenda një sezoni, por të merren masat sigurisht që lidhen, që të jenë të gjithkohshme. Dhe kjo patjetër kërkon një bashkëpunim jo vetëm të sektorit publik, por edhe të sektorit privat si hallka të njëjtit zinxhir. Zoti Mehmeti, parë nga këndvështrimi juaj, si ishte ky sezon? Kjo pjesë. Unë jam shumë i gëzuar që e dëgjoj zëvendës ministren për një koncept që ka vite që po evolon, dhe tani nga zëri politik mund të themi, arrim të konceptohemi në një linjë paralele që çfarë quhet sezon. Basi në gjithë historinë e deri tanishme, lufta për të filluar dhe për të mbyllur sezonin ka qenë një garë politike, qoftë dhe mendësisë së tregut, qoftë dhe politikës. Realisht është një vlerësim, dhe kjo vjen si rezultati maturimit të shumë elementëve në industrinë tonë, dhe e mendoj që tashmë duhet bëj një korrigjim, nuk është një nëndori, për mua nuk është 15 nëndori, se ne sot po punojmë për fund vitin me tur operator nga më të ndryshëm e emër, që ta kthejmë Tiranën në një kryeqytet të ndryshimit të viteve, kjo dhe breakdate-in e Shqipërisë. Dhe unë do të mendoja që analizat dalin nga marsi, kur ne i analizojmë sakt, por çfarë quhet analizë sezonit, është arrim të disiplinojmë zërat se nga na vinë këto të ardhura, dhe realisht në kostën që ne duam të nxjerrim për njësinë që sjell një turist dhe çfarë turizmi. Do thotë janë dy elementët kryesorë, dhe për fat që është sezonaliteti dhe qëndrueshmëria. Sezonaliteti ka filluar të konceptohet. Tani jemi në një rrugë që ka filluar, nuk është se filloi këtë vit, ka prej disa vitesh, jemi në rrugën e tranzicionit për ta evoluar atë që quhet ngjyrë ose brand. Si ne do pozicionohemi, sepse jemi për hir të vërtetës në një treg që unë kam thënë shpesh edhe në median tuaj, ne jemi për fat në një njollë turistike që është njolla në hartën botërore më e kërkuar, mediterane. Kemi për hir të vërtetës një konkurrencë të jashtëzakonshme.
po kemi dhe fatin e madh, duke mësuar dhe duke shkëmbyer me këtë treg, të bëmi faktor. Pra të pjesa na takon ne. Kështu që janë tre element, qoftë sezonaliteti, qoftë qëndrueshmëria, që është element që ne mund ta flasim gjatë edhe nga temat, qoftë dhe krijimi, mund po e thjeshtoj në koncept të asaj që çfarë ngjyre profesion turizmi shqiptar, çfarë brendi, çfarë linje, çfarë koncepti. Janë shumë element që personifikojnë turizmin shqiptar dhe pse ai duhet të jetë në konkurrencë sot me tregun e Greqisë apo të Montenegros apo të Kroacisë. Kështu që jemi në një vend, jemi në një vit që për hir të vërtetës, që të jemi dhe realisht, kemi rënë nga disa tregje, të cilat në turizmin e tyre flasin me një para planifikim shumë përpara se sa që po ndodh tani mbas Covidit. Tregjet nordike e planifikojnë turistin e tyre më shumë se sa një vit përpara, do thotë sot në tetor presim të dim sakt numrin e operatorëve që do çarterojnë në Shqipëri në 2023-in. Do thotë fundi i tetorit e mbyll harkun e numrit të turistave që do të vinë nga ky treg, mbasi ata hapin shitjet, pozicionojnë qartë tregjet, të cilat për 2023-in për hir të vërtetës, të gjithë tregjet e maturuara kanë spostuar lançimin e produktit. Plastu për Norvegjin, për Suedin, Norvegjin, Gjermanin, tregje shumë të fuqishme që për ne kanë qenë shumë faktor, të cilat nuk arritën ta fusin Shqipërinë në hartë, e lanë atë në on request, në ad hoc, që ne e quajmë, dhe për hir të vërtetës ka patur numra, por që numrat e planifikuar na kanë munguar, dhe kjo për të arritur në një analizë të saktë, për të arritur në atë balancën se çfarë ne jemi në gjendje të bëjmë kundrejt ofertë kërkesës, mendoj që ky vit ka qenë një vit po shumë pozitiv me pritshmërinë e frikshme, por është një vit që na ka vënë në sprova kundrejt shumë termave ekonomik, termat ekonomik të cilët ne kemi hasur pa pritmas, sepse ka qenë një rritje energjisë elektrike për një ofertë që ne kemi lançuar në fundet e vitit 2022, në më falë 2021, dhe kjo ofertë e lançuar në nëndorë dhjetor të 2021-shit vjet, ka patur një kosto të energjisë shumë të ullët, se sa kjo që undeshëm, plus dhe oferta që është i tem, që unë dhe kam dëshirë të aflasim këtu pak më vonë, tema e fuqisë punëtore, e cila pa pritur, u rrit në më shumë se sa 20%. Do të thotë, pa ndryshuar asi gjë, ne jemi përballur me një kosto e cila kundrejt ofertës që kishim në treg, kundrejt vështirësisë dhe konkurrencës madhe në treg, të ardhurat me pritshmërinë kanë qenë shumë të ulta. Por unë mendoj që sektori privat tani kundrejt asaj lëvizjes me rregulla dhe pa rregulla që është mësuar, është përshtatur për të arritur në këtë sezon në fund të sfidus dhe mendoj që tani janë të gjithë në një garë me të gjithë tur operatorët për ta futur Shqipërinë hartën e 2023-shit. Them, shtatori që ne po flasim, sot që po mbyllet, është muaj më i mirë për turizmin dhe në termat e numrit të operatorëve që janë në këtë vend, që janë në botën turistike, maj dhe shtatori ka numrin më të madh të tur operatorëve, jo të turistëve, por të tur operatorëve prezent. Do thotë sot në Shqipëri mund të jenë gati më shumë se 150 grupe që lëvizin nga veri në jug. Në për Shqipëri. Po, që lëvizin. Dhe ne themi sezoni ka mbaruar. Ata vazhdojnë në tetor dhe për fat shumë të madh dje, ne kemi patur lançim nga tregu aziatik. Ata konfirmuan më në fund lirinë e lëvizjes nga të dyja drejtimet, se kanë qenë shumë strikt me Covidin, dhe duam të dim, sepse këto janë edhe inputet që ne duhet të japim tregut, politikat që studiojnë pikrisht këto market duhet na orientojnë, po dhe ne jemi në këtë linjë, është që nga nëndori deri në fund të prillit, e gjithë Europa i hedh syt nga Azia. Është ai treg aziatik dhe amerikan që e mban Europën në këtë sezon të ulët. Dhe numri i turistëve në Europë, qoftë në Shqipëri, në turet ballkanike, mbas një nëndorit fillojnë planifikimet e tregut aziatik dhe ata janë jo indiferent, më besoni është një nga tregjet që tur operatorët tan kanë investuar. Ne kemi qenë mbi 10 herë pjesëmarrës në panajire të cilat kanë vlera të konsiderueshme. Dhe pse jo? Po synojmë që këtë treg ta sjellim që sezoni mos ketë më kuptim muaj, po të jetë i shtrirë në gjithë vitin. Mund të flasim shumë gjatë të diskutimeve. Do, vazhdojmë, po, dua nga një mendim edhe nga
dy të ftuarit e tjerë. Si e ke parë ti këtë sezon turistik? Që kemi pasur rritje në krahasim me vitin e kaluar sigurisht, por edhe në krahasim me 2019-ën është e qartë. Por ajo që vetëm shifrat nuk i kundërshtojnë. Absolutisht. Por ajo që ne duhet të hyjmë mendoj më në analizë të thelluar, të dim çfarë lloj turizmi kemi pritur. Pra, a kemi qenë si vitet e kaluara njëti turizëm që vin për të bërë plazhin, apo ndoshta ka ndryshuar dhe koncepti dhe kemi ata kuriozët sepse kompanit ajrore kanë pasur ofertat e lira dhe e cila ka ndihmuar shumë Shqipërinë, nuk mund të themi që nuk e ka ndihmuar. Dhe kanë ardhur një herë, 2-3 ditë apo një javë dhe a do të rikthehen më? Pra, a kemi ne, zonja zëvendësministre, një strategji të qartë për të mbajtur një turizëm gjithmonë më shumë në avolim sepse kryeministri tha 17% kanë ndikim në buxhetin e shtetit, por 17% është dhe në mënyrë indirekte që ka. Nisim nga ndikimi 4% që ka qenë vitën parë, kemi parasysh që rritja është e ndjeshme me synimin. Por ndikimi real i turizmit, pra në mënyrë të drejtë për drejtë, ka qenë 7%. 17% është edhe ndikimi indirekt që ka dhënë në sektorët e tjerë. Kështu që turizmi në këto vite rritjen e ka pasur shumë të pakt, po ta marrim çdo vit në këto 9 vite ose 10 vitet e fundit, rritja ka qenë shumë mikroskopike në këndvështrimin tim, duke qenë se ne kemi një nga sektorët kryesor, ne kemi bujqësinë dhe turizmin, dy sektor që fokusi kryesor për çdo qeverie për të rritur ekonominë e vendit duhet të jetë pikërisht sidomos turizmi. Por nëse më parë jemi quajtur më shumë disi vend bujqësor, sot mos harojmë që ajo shifra 18% e ndikimit të bujqësisë në ekonomi, turizmi e çon në 17%, që do të thotë që ka një afër shumë të madh. Absolutisht, por ama cila strategji kemi marrë? Sepse ne po shikojmë që privati, normalisht si privat që është ka interesin e tij të bëj maksimumin e tij. Nga anë shtetit po shikojmë që merren me disa vendime qeverie ose me disa sugjerime, ose puna e turizmit e sezonit, u hap sezoni dhe të gjithë kush vetë i pari të pres shiritin, dhe u mbyll sezoni, të gjithë bëjmë një fest për të mbyllur këtë sezonin. Që mua nuk më duket. Nuk besoj se si vjet ju më marr me prerje shiritësh. Është koncepti që të gjithë tani kërkojnë çdo qytet bëhet gati pastrona të rërën pikërisht në një periudhë të caktuar. Ka një simbolik. Pikërisht, por simbolika e kësaj, simbolike. Po simbolika e kësaj duhet në këndvështrimin tim edhe kolegu e tha, edhe ju vetë pranua. Është një lloj ftese për të tërhequr. Po, ftesat nuk bëhen vetëm thjesht me pastrim për rëshiriti. Ftesat duhen disa lëvizje konkrete nga anë çdo shteti që bën që kërkon të thithi turist. Qoftë sponsorizimet që mund të japi ose lobimet, pra në vend që ne të lobojmë. Promovimet që janë bërë në Shqipëri si vjet, nuk e shikoni si të arsyeshme, të cilat media prestigjioze apo në revista prestigjioze nuk kanë qenë ndonjëherë. Janë shumë të pakta. Unë do doja të shikoja, unë do doja. Revista prestigjioze si The Guardian apo revista franceze janë, apo janë shumë mirë që janë bërë, por unë do doja të shikoja edhe diçka tjetër. Shembull, absolutisht. Shembull, çfarë do doja të shikoja? Përfundoi sezoni plazhit në gusht. Atëherë, pse jo qeveria të bëjë një rimbursim, qoftë të biletave të avionit, për këto tregje të caktuara që kemi fokusin, se kemi Azin, atëre të ndërhyet konkretisht me kompanit ajrore një shëmbull. Por nga ana tjetër, po kemi dhe infrastrukturën. Hyrja nga ajri ka qenë në shifra shumë të mëdha se sa që ka qenë më parë. Pikërisht sepse ulja e biletave e ka mundësuar. Po pra, po ka qenë atë periudhë. Tani, a do vazhdoj më të jetë e tillë? A do të, si do të zgjasim? Deri tani nuk flasim që ka ngritje të çmimit të biletave. Kemi të njëjtat çmime. Jo, nuk janë të njëjtat çmime. Nëse ne hym, un para pak ditësh hyra Kastile për të parë çmime dhe shohim që nuk janë të njëjtat. Normalisht edhe kompanitë e kishin paralajmëruar që nuk do ketë më low cost. Tani problemi është që këto shtete që kërkojnë të thithin turist, duhet të bëjnë këto investime, këto lobimet, jo vetëm thjesht kur ne shkojmë, lobojmë për të paguar një foto me një president të caktuar apo një kryeministër, po besoj se fokusi duhet të jetë më konkret dhe real në këtë rast. E përfundova. Edhe ketë shumë ndikim të qytetarë. Jo, përfundoj se duhet të ketë thënë sa shifra që të justifikojnë. Po, edhe shifra do t'i themi bardhi. Por para se të arrim të shifrat, kuptojmë logjikën. Sepse strategji konkrete më shumë duken si në letër, por që nuk janë përkthyer në realitet. Dhe ato investime që janë bërë shumë mirë, që janë bërë janë të nevojshme, por a kanë përfunduar dhe çfarë rikthimi kanë? Sa kanë ndikuar si në turizëm këto? Ne nuk e kemi shumë të qartë besoj dhe vetë shteti nuk e di të qartë çfarë lloj turizmi ka pasur dhe ku po shkojmë. Sepse e dim që Durrësi ka qenë një nga qytetet kryesore këtë vit bregdetare që ka pasur turizmin e strukturuar të rregulluar. Po jugu ama, jugu pati një efekt të kundër nga vitet e kaluara. Pra, e gjitha kjo, besoj se institucionet, kemi pasur një rënje të turizmit në jug.
të frekuentimit. Nuk rezulton. Në shifra? Nuk rezulton. Mjafton të shikosh. Në shifra jo. Se shpesherë na duket sikur perceptimi. Atëre, ne jo, ne mund të luajmë me shifrat, por shifrat kanë ndikuar edhe nga rritja e çmimeve. Ne kemi pasur një rritje stratosferike të çmimeve, që në shifra japin ato totalin sikur është më lart ama. Por po të dilin gjithë. Po si shpjegojmë që strukturat akomoduese kanë deklaruar që kanë një rritje të shtrejtërve dhe të ne gjatë gjithë verës kemi dëgjuar strukturat akomoduese që ankoheshin në pjesën e jugut të Shqipërisë. Nuk e di se në cilat raste e keni dëgjuar ju, sepse ne jemi në teren ne jemi në kontakt drejt për drejt. Dhe kemi kontaktuar dhe pikërisht e pra se shpesherë nuk duhet alejon perceptimi të na mund shifra. Jo, themi me atë që ne kemi dëgjuar vetë nga strukturat. Që kemi patur gati 12% rritje, për të mos folur jo vetëm për numrin, por edhe rritjen e net qëndrimeve në struktura, po flasim për jugun e vendit. Jugu i vendit këtë vit ka qenë më keq nga gjitha vitet e tjera. Nuk e reflektojnë shifrat këtë gjë. Shifrat e thash që vjen si pasojë e rritjes së çmimeve. Sa do jo të thotë që është jo shifrat e po flas për numrin. Po pra, po numri që e shtretërit e okupuar dhe për ne qendrimet e zëna. Muaj ngusht, korri ngusht. Mezi korriku, as mezi korriku nuk ka qenë. Po sot si e shpjegojmë që nga Vlora deri në Saran, struktura cilat janë të konsoliduara, ka një full booking të gjitha strukturat. Cilat janë strukturat e konsoliduara? Kë quan e ju të konsoliduara? Nëse do lejohet që strukturat konsoliduara, ato që kanë një numër mbi 70 të dhomave, dhe të cilat janë të konsoliduara në tregun e tyre si strukturat të tila. Po pra, po kanë patur full booking gjatë... Dhe kanë, jo vetëm deri në fund shtatorit, po deri në fund tetorit. Nuk e kam të informacion, por nga gjithë sezoni, të paktën dhe ajo që kemi dëgjuar nga disa strukturat, të cilat kanë qenë të pakënaqura me turizmin këtë vit, të paktën në jug, nuk po flas për pjesën Durrësit dhe sipër. E di si më duket kjo, më duket sikur vazhdojmë të merremi dhe të nxitim një pjesë të perceptimit që padashje, se nuk dua ta them të qëllimshme se në më të mirën ishte jo informuese se në më të keqen duket keq informuese dhe dashur pa dashur duket sikur cënojmë dhe u biem në qafë strukturave se nuk ka ndodhur kjo gjë. Un jam nga jugu, banoj në jug, jetoj atje dhe di shumë mirë se çfarë si ka qenë situata, me ta jemi në komunikim të vazhdueshëm dhe janë shumë të kënaqur për sezonin e si vjetëm. Unë nuk e di se duke qenë se jeni në jug dhe unë gjithë verën kam qenë në jug sepse nga ajo zonë jam. Juve nuk ju ra fare në sy, sidomos muajin korrik, qershor, korrik deri në fillim të gushtit, që gjysma e plazheve ishin bosh. Sa plazhe kishim si vjetë? Po ta zësh, nga Vlora, deri në fundori, kum, kjo që është më afër, pa shkuar për te i logaras, gjysmat e plazheve i ke pasur bosh. Në disa ditë jasë. Atëherë, të t'japë një shifër për kundër kësaj, unë do të t'japë edhe një shifër tjetër, që nuk kanë ndodhur më parë që 21% nga sondazhit që ne kemi bërë, 21% e vizitorve apo e turizve të kemë prekur veriun e Shqipërisë. Që do të thotë që Shqipëria, unë duhet a lidh pak me atë që se ndjes barë se ua zumë kohën, Shqipëria më parë, duke o parë si turizmi detar ka qenë pjesa më e rëndësishme, sot duke flasim vetëm për turizm detar, flasim për turizm valor, flasim për turizm kulinar, flasim për turizm natyror, flasim për turizm kulturor, sepse këtu i referohemi edhe shifrave që kanë vizituar parqet natyrore, kanë vizituar institucionet e kulturës, vendet të rëndësishme për cilat është investuar në ko dhe që kanë prekur një rritje gati 3 herë më shumë, jo me përqindje, po 3 herë më shumë të numrit vizitorve. Do me thënë turizmi malor, gjatë verës gjithashtu ka qenë funksional. Do me thënë nuk kanë djerë mungesë. Dhe nuk jam dakord që kanë qenë plazhet bosh, sepse ka pas një rishpërndarje, numri i parcelave është më i madh si vjetë sesa ai që ka qenë në vitin e kaluar, dhe ka një rishpërndarje të turistëve dhe... Si janë shtuar plazhe për teritorin e Shqipërisë? Po, janë shtuar parcela, po. Si kemi krijuar? Po, patjetër. Ka struktura të cilat kanë krijuar. Sepse ka investime të reja, ka struktura të reja të cilat kanë krijuar hapësirat e tyre. Sa është përqindja këtyre plazheve që janë krijuar janë shtesë më shumë nga vitet e kaluara? Në numër tani nuk e kam, e gjej përmes shkresave dhe ua jap ndërkohë që Bardhi. Ja, ti marr dhe një mendim Bardhit. Unë kam thjesht sepse një analizë bëhet për turizmin dhe kjo analizë mund bëhet edhe mes sezonit siç jemi tani, po edhe në fund sezonit ka të drejtë zoti Mehmeti që nga janari e mbrapa ne gjithmonë analizojmë, por shifrat janë ato që sillen argumente. Jordi, referoju Bankës së Shqipërisë. E ke institucion më të besueshëm sot për ato shkaqe që dihen. Treguesit e Bankës së Shqipërisë për 6 mujorin që janë efektiv, tregojnë që ritmi i rritjes së numrit turistëve nuk është parë asnjëherë që nga dita, pra shi historik, nuk është parë që nga dita që Banka e Shqipërisë jep tabelën e hyrjeve në vend. Që do të thotë që është 67% më e lartë
se sa viti i kaluar, dhe 32% më tepër se sa parashikimi që këshim bërë dhe subjet. Dy aktor janë të rëndësishëm në këtë trek. Është biznesi, që është maturuar në mënyrë perfekte në këtë sektor, dhe këtu kam parasysh gjithë sektorin, janë më shumë se 450 kompani që menagjojnë struktura turistike, jo vetëm akomodimit, po edhe traveling, revizjet, dhe qeveria. Në fillim të vitit 2022, qeveria afroi 1 miliard lek si garanci sovrane për bizneset e turizmit. Nuk ishte afruar ndonjëherë, afruar për të parë. Afroi 200 milion euro për investime në transport, sepse është një smundje e madhe, po të shkoni afër njësisë së zotit Emeti, do shikoni që ka probleme të mëdha që lidhen me infrastrukturën. Afroi 256 milion euro për bashkit, sepse ka qenë probleme madhe që kemi edhe sot që lidhet me pastrime. Ky tregus dhe tregusi që vjen nga biznesin. Jo, ne do vazhdojmë të flasim, unë për shembull jam kritik akoma që të vazhdoj të flas, por po them që pjesa e investimeve që vjen nga biznesi privat, i maturuar tashmë, dhe pjesa e planifikimeve që bën qeveria, është ajo që ka sjell që ne sot kemi këtë tregus siç u thash, Banka e Shqipërisë thotë që nuk ka qenë i tillë, është historik. Po ka patur edhe disa tregus të tjerë. Ne kemi patur Covid frin, që krijoi mundësinë më të mirë për të gjithë operatorët, që të kishin mundësi të kishin njerëz, por shumë shtete nuk i kishin ta njerëz. Ne kemi patur gjithashtu investime në infrastrukturë që janë të ndjeshme, janë proces ose ato që janë mbaruar, që janë të ndjeshme veçanërisht për lëvizjet. Nëse fjali thotë që nuk janë rritur biletat etj., unë them që 47% e të gjithë turistëve që kanë ardhur në Shqipëri kanë ardhur në rrugë toksore, pas kanë patur nevojë për biletat lira në aeroportin e Rinas. Që vetë aeroporti i Rinas ka 68% rritje në krahasim. Po jo, patriotiku s'është shifra shikoj. Në këtë shifra nuk ka hyrë patriotiku sepse vendimi i qeverisë nuk e regjistron Kosovën. Nuk e regjistron Kosovën. Nuk jep të dhëna, edhe sistemi që ka ministria nuk jep të dhëna për numrin e shtetasve nga Kosova, dhe jo vetëm nga Kosova, se nga Kosova mund të vinë nga shumë shtete të tjera. Edhe gjermanët vinë nga Kosova. Pra të gjithë ata që kanë kaluar në atë territor për periudhën që kanë patur të drejtën ligjore që të kalojnë pa brasin check-in, nuk kanë mundësi që të vërtetojmë ne. Kështu që 1.13 miliard. Mund të bardhi që mund të jenë emigrantë shqiptar që rikthehen në familjet e tyre. Po njëta metodologji, numërimi i tyre dhe në vitet e tjera. Shiko, organizata botërore tregtisë këtë debat un kam 10 vjet që e bëj, që ka qenë Milva ekonomi ministre, ekonomist. Nuk ka asnjë standard tjetër përveç raportimit të njerëzve që check-in qoftë edhe 1 euro po të prishin në Shqipëri, quhen turist. Dhe të vinë nga duan. Imvëlla vjen 5 herë nga Greqia, edhe në muaj po duash, dhe 5 herë të regjistrohet. Nuk e kam fjalën aty. Ky është sistemi që ka organizata botërore e turizmit, e cila po në raportin e fundit thotë që në Shqipëri raporti i turizmit me GDP nuk është 18 sa thotë qeveria, po është 20. Dhe këtu fut të gjithë ata që preken dhe që ndikojnë në turizëm. Është 20 e GDP-s dhe është e lartë. 1.13 miliard euro janë vetëm për 6 mujorin. 1.5 miliard ka qenë tregusim i mirë që kemi patur. Llogarisin që jemi ende në mes sezonit, si sot zoti Mehmeti jemi akoma me njerëz dhe me pronotime që vazhdojnë të bëhen. Ka rëndësi lloji i turistit? Ka rëndësi lloji i turizmit sepse ne kemi diversifikuar turizmin, nuk kemi vetëm turizmin e detit. Kemi edhe turizmin kulturor, kemi edhe turizmin arkeologjik, që na shkojnë, kemi historik, kemi disa nivele të turizmit, të cilat bëjnë që edhe ajo që e quajmë sezon turistik, nuk është më sezon turistik, po është një shtrirje shumë e madhe, pothuajse gjithëvjetore, se në momentin që ju prenotoni vizita të grupeve të ndryshme turistike për të vizituar Veriun, Veriu ka qenë në një gjatë gjithë verës i frekuentuar. Ka qenë shumë i frekuentuar dhe sot nëse shkoni ku doni në çdo bujtina, i keni bujtinat ende të pa, sigurisht që ka një ndikim të madh pjesa që lidhet me krizën, ka ndikim të madh. Fakti që është rritur numri i turistëve dhe Veriu ka qenë i frekuentuar, nuk e përjashton atë që thot Violdi, që jugu mund mos ketë qenë aq i frekuentuar. Un kam patur një intervistë kryetarin bashkisë. Se numri i turistëve që raportohet që është i rritur është jo, për të gjithë që kanë frekuentuar. Nuk është kështu, sepse un i kam cekur qarqet njëri pas tjetrit dhe kam patur një intervistë kryetarin e bashkisë Sarandës. Është viti më i mirë në Sarandë, thot kryetari i bashkisë, dhe i ka shifrat bashkia se ka njësi që e matë. Të njëjtën që kam bërë me zotin Vasil Bedini në Vlorë, dhe më thot që në unë mund të jap shifrat që nuk është si shtoni ju, se dhe unë këtë perceptim ka patur, unë kam thënë, ka qenë durë si full, s'ka më vënde në durës, dhe ka qenë Vlora e mrapa, nuk ka qenë shumë, ka qenë ndryshme. Kemi dreguar pak ndoshta jo të mirë me sociale, turizmin në Shqipëri, ka patur një diversion, ka patur një diversion që ka qenë me qëllime të saktuara, ka patur një diversion brënda tregut dhe nga aktorët brënda tregut, që kam patur diversion për të goditur vënde dhe plaqe të saktuara, grupime të saktuara të tjera, ka qenë i qëllimshëm për mua. Ka qenë i qëllimshëm. Unë mendoj që... Vetëm do më lejoni, vetëm pak sekonda reklama që t'i shërbejmë edhe në televizionit dhe do të rikthehemi më njëherë në studio për pjesën e dytë.
Jam kthyer në studion në pjesën e dytë të këtij emisioni, po flasim për turizmin. Si ka qenë ai deri në këtë moment që ne flasim, edhe si do të vazhdojë të jetë turizmi në Shqipëri dhe çfarë ndikimi ka patur dhe do të ketë në ekonominë shqiptare? Zoti Mehmeti. Jo, në 2010 në këtë studio mbaj mend me një nga gazetarët tuaj. Un jam çun Durrësit, edhe kemi diskutuar për plazhin e Durrësit dhe ai përdori gjithë jargonin që ne jetojmë kot në turizëm dhe në Durrës. Sot, në një paralelizm të parë, themi që Durrësin po na mëson gjithë tregun. Po flasim për... Ka qenë më i strukturuar dhe ka funksionuar më mirë tani, turizmi. Ne jemi në një periudhë dhe tema shumë interesante, që t'jem shumë i përgjeshëm, duhet të stimuloj pikrisht këtë pozitivitetin e rritjes, por edhe atë që tha kryeministri për 2030-ën, dhe për koeficientin 17% në GDP-n shqiptare, duke patur indeksin dhe të beyond, jo direkt në turizëm, unë e mendoj që vëndi jonë është një vënd që ka shanse që ndikimi i turizmit kaloj 30-35% ndikim. Do thotë, ne jemi tërësisht një vënd akoma shumë largë asaj që mund të ndërtohet, dhe realisht ndërtimet e shumëta që po bëhen, nga cmimet në zonat të ndryshme të vëndit, nga jugu në veri, kur ajo e planifikuar ose e pa planifikuar nga investitorët, këtu mund të them, vjen paralelisht me atë nuhatin që ky treg po përgatitet, për diçka që ne do të analizojmë pak më vonë. Sot jemi tërësisht në një tranzicion, pse them tranzicion, prandaj dhe jemi shumë të konfuz ke analizat e tipologjive të produkteve që na i sjedhin këto turist, sepse shumë kusht krahas hyrjeve. Unë jam në kundërshtim plot se jam në këtë sektor, biletat e avionëve këtë vit janë më të shtrenjta se çdo vit, kanë kushtuar më shumë se çdo vit. Edhe për shkak të kostove që... Jo, është vetë efekti i karburantit, çdo kompani, pra, që janë shtuar... Çdo kompani në... që ka udhëtuar jo në Shqipëri, po në botë, ka kushtuar më tepër. Kjo nuk e ka ndihmuar lëvizjen, por lëvizja ka qenë agresive se mbas Covidit të gjitha shoqëritë kanë patur tendencë lëvizje dhe kanë qenë po e përsëris të paplanifikuara, duke qenë të paplanifikuara edhe në last minute, kanë qenë ashtu të çrregullta për të vendosur pushimin, qoftë edhe me pjesë më të shkurtuar, të përsëritur disa herë, që e ka dhënë këtë numrin e hyrjes ndoshta progresivisht edhe në rritje. Ne sot mund të kenë qenë të njëjtët persona. Ne sot kemi për fat, po çdo hyrës edhe emigrantët shqiptarë që sot janë në Itali, po dhe ata lënë lek në Shqipëri si turistë, se ata marrin lek nga komuniteti italian dhe i sjedhin në Shqipëri. Ne duhet mësohemi që nga tregu jonë komunitar i emigrimit, duhet kemi kaj të ardhur. Pse mos të kemi që ata të thrasin të bëjmë pushimet këtu dhe ne të përfitojmë dhe ata të vlerësojnë këtë vend të tyre. Po, jo, më fal. Ata kanë qenë pushues besnik. Këtë vit, ata në vit nuk kanë arritur. Objektivi nuk duhet të jenë emigrantët, objektivi duhet të jenë të huaj që vijnë. Nuk dua emigrantë. Këto 30 vite gjithmonë kanë ardhur. E kam në një koncept, e kam një koncept tjetër. Bardhi tha që ardhja e emigrantëve, po, edhe emigrantët unë po i konsideroj të fundit fare në atë tendencë që bëjnë tur operatorët ose politika jon e zhvillimit turizmit. Po, a është ajo objektivi? Më fal, absolutisht jo. Unë e mora si shembull për të ardhurat. Ky numër i emigrantëve këtë vit, jo të dalë ke pika juaj, po të shkojnë në atë linjë, është që ka qenë më i lartë se çdo vit, sidomos nga tregu italian, ka qenë një numër dyfish i krahasuar me të ardhurat e vitit të fundit. Ne këtë e kemi të konstatuar, e kemi të analizuar, e kemi jo një shifër që unë për e them këtu. Numri i tregjeve që t'jemi shumë korrekt, se ne duhet flasim si në shtëpi, brënda shtëpis me hadhe tona, unë jam kundër gjithë politikave agresive, unë jetoj në një zonë ku ju kam investuar, që nëse duhet të kritikoj, unë mund t'jemi pare që mund të kritikoj, se rruga që mula, në basë 10 vite është investim, edhe këtë vit mula e shkatruar para hotelit. Po jam munduar, t'jem shumë, mund të dilja në çdo media, ta bëja shembull, por nuk është ky qëllimi, sepse kjo demolizon gjithçka pozitive që ne kemi bërë. Unë e mendoj që sot kemi diafragma të ndryshme të ardhurish, dhe vendi afron që nga bekbek që vinë dhe kalojnë tranzit, dhe ata që janë turistë, qoftë kureshtarët e veriut, që ata quhen turist, qoftë ata që shkojnë në gjirin e Shalës, qoftë ata që shkojnë edhe në Kakome. Mendoj që ne kemi potenciale më të mëdha. Dhe momentalisht tani, mbas kësaj analize, mendoj që
un kam patur un jam një teorie shumë ekstreme, e kam thënë në çdo vend, nuk është nevoja ta përforcoj këtu. Un them që vendi jon s'ka nevojë fare për ministri turizmi. Po s'ka fare fare, ka nevojë për një agjenci kombëtare turizmi, një en turizëm që e marketon dhe zonja mund tjetë drejtuese e një tregu të Shqipërisë në mënyrë shumë më perfekte nga politika dhe se s'kemi nevojë për një politikë nxitëse, por kemi një orientuese. Dhe kam qenë mbrojtës, jam krijuar si agjencisë, kam investuar për ta krijuar atë dhe sot është zero. Do të thotë, vendi jonë në 2020, kundrejt gjithë ka patur disa rubrika mediatike të përkryera që e kanë nxjerrë vendin tonë mbas një goditje të shumë negative, u ndolën disa shkrime nga gjithë mediat, angleze, gjermane, italiane, që mediat e huaja. Po, por, nuk ka ndodhur kështu me më lejo ta mbaroj, por vendi jonë nuk është në asnjë panajir. Nga janari i 2022-shit, sot po vjen World Travel Market, unë jam pjesëmarrës, jo se unë duhet stimuloj pjesëmarrjen panajire. Por ne kemi nevojë që këtë brand ta prezantojmë, a kemi lek? Po pa diskutim që kemi lek, a duhet të orientojmë këto lek? Por duhet të konsultohemi sa kush janë detyrat që duhet të bëjmë mirë, që efekti jonë nesër të mos gjelet mes të rrugës me dëshirën që ne po bëjmë. Të gjithë duhet të bëjmë mirë. Po unë jam i bindur që konsulentët ose orientuesit që japin politikës tonë misionin, që kush është rruga që duhet të eci, misioni politik, aty ku tregu studiohet, do të shkojë paralelisht me kërkesat e tregut. Shqipëria në 2022-shin është i vetmi vend që nuk është në asnjë panajir me Albania. Kjo do të thotë, kjo është një leksion që unë duhet të them nëpër mjedisë tuaj, që ha diskutim edhe me mendime të ndryshme, por e mendoj një stopim të gjitha të investimi prej vitesh që ne Albanian e kemi futur në qendër të Ballkanit me një agresivitet jo të vogël kundrejt Greqisë, kundrejt tregjeve me Kroacisë. Me turizëm të konsoliduar. Dhe e kemi edhe operatorët kanë investuar para nga fondet e tyre. Pse e them këtë? Ne sot kemi pozitivitet, por kemi një punë shumë të madhe për të bërë për një turizëm qëndrushëm. Dhe turizmi qëndrushëm shkon me politika të qëndrushme. Po, ja ti marr një mendim zëvendës ministres përpara se të kaloj tek Violdi. Si çfarë rrugë keni ndjekur për ta marketuar? Për shembull, pse nuk është parë arsyeshme për të qenë prezent në këto? Në fakt unë e thash pak më përpara dhe para se të cek pjesën e panajireve, e cila për hir të vërtetës ka qenë një nga tematikat që shpesh herë edhe me tur operatorët, edhe me ata që janë të angazhuar në industrinë e turizmit, padyshim që ka qenë gjithmonë një gati si një përplasje mes tyre, mes sektorit privat dhe sektorit shtetëror. Në fakt, panajiri fundit që u zhvillua ka qenë në Serbi, i cili ishte edhe në kuadër të Open Balkan. Më fal, zonja zëvendës ministre, panajiri i Serbisë është në Shkurt, është një panajir me shumë trend bi turizmin dhe i nevojshëm. Ju keni qenë në Ballkan dhe asnjë tur operator, duke inkluduar unë, jam investitori më i madh në Serbi. Ne nuk e kemi marrë vesh që ju jeni në Serbi. Mos të hym temën së panajireve, se kjo nuk zgjidhet këtu. Kjo është temë që ju do ta merrni. Asu nuk doja që ta mendoja ta zgjidhja këtu. E pranoj që ka pasur përplasje. Unë si zërin e tur operatorëve këtu, të atyre kompanive. Dhe unë e pranova që ka qenë gjithmonë një tematikë për cilën kemi patur një lloj kundërshtie. Ne jashtë kësaj studie se nuk është këtu zgjidhje. Ndërsa pjesa realisht pjesa që i referohet agjencisë kombëtare të turizmit lidhet me një rikonceptim të ministrisë edhe të politikave për ta ristrukturuar edhe për ta ripar si me një rol edhe më të rëndësishëm në sektor. Sepse shpeshherë duket sikur nuk e ka luajtur atë roli dhe unë flas në kushte që jemi të vetëdijshëm për këtë gjë, duke e menduar që duhet të ketë një peshë më të madhe se si duhet punojmë në politika më të përcaktuara për promovimin e Shqipërisë. Por nga ana tjetër nuk e lë dot pa rithën që ka patur politika shumë të forta të promovimit të Shqipërisë. Nuk është bërë vërtet në panajire, por të mos harojmë që ka patur kryetar bashkisht të cilët me tur operatorët e tyre e kanë bërë një gjë të tillë, në vende ndryshme, sigurisht që për të afruar turistët në vendet e tyre, në zonat e tyre, por sigurisht që sigurisht që është një rrugë drejt së cilës duhet konsoliduar. Pjesa që lidhet me promovimin nuk
mund ta mohojmë dhe të themi që numri turistëve si vjetëm që e cekën që u afruan në Shqipëri. Nuk kanë ardhur në promovimin e këtij viti, zonja ministre. Turizmi ka filluar, nuk fillon as me mua as me ju. Që kanë ardhur, absolutisht jo. Nuk po flas që historia ka filluar sot. Un po them, numri turistëve që ka ardhur në Shqipëri këtë vit është një numër, un jam aktor, është i paplanifikuar. Ne kemi qenë të paplanifikuar. Turistët nga Holanda si vjet nuk kanë ardhur sa njerëj. Ne nuk kemi qenë as në Holland, kemi qenë kur ju s'keni qenë, kemi qenë në Holland. Në Holland është në janar, nutre, ka workshope. Ne i kemi një vit që lutemi ju të shkojmë nëpër Panajire dhe jemi të pamundur ta çojmë zërin tamam ke ju për të kuptuar që është detyra e shtetit për të qenë brend. Unë si operator dhe kolegët mi kanë qenë gjithë vitin nëpër Panajire, sepse ne aty e kemi, le të themi, më lejoni të sqaroj, kjo është pozitiv. Ju si jeni si tur operator i konsoliduar në treg. Sa ka qenë reflektimi i pjesëmarrjes në Panajire në shumë vite më parë? Në tregun shqiptar 100%. Ne po të themi konsolidimi i brendit të Shqipërisë, konsolidimi i brendit të Shqipërisë. Si shpjegohet që sot kemi shifra shumë më të mira se sa kemi patur. Po jemi punuar vjet dhe par vjet, kemi qenë çdo vit. Ne kemi qenë 20 panajire. Më lejoni, t'ju them. Shteti jon ka qenë në më shumë se 12 panajire me brend të organizuar ku ne kemi takuar gjithë instancat e të gjithë organizatorëve. Qoftë të tur operatorëve, do të thotë, panajiret janë shprehje politike. Do të thotë, një shtet po të largohet nga panajiri, tregon një mision kundërshtues për tregun ku bëhet ai panajir. Do të thotë, unë prandaj tash nuk është vendi për ta diskutuar këtu, se është shumë teknik. Mos ndalemi gjatë. Është një problem që është shumë teknik. Po unë duhet të them që misioni juaj është të ndjeni dhe të analizoni jo sjellje personale. Sepse ju shkuat në Beograd dhe askush nuk ju ndoqi, vetëm ju pam ne nëpërmjet skenës mediatike. Dhe nuk e kuptuam sepse të gjithë aktorët që ishin aty na kanë pyetur ku jeni. Se ka ardhur delegacioni. I vetëm një vend që ju keni shkuar në emër të një organizimi panajirësh. Nëse ju e quani të mirë këtë, un po ju them që kjo nuk është një shenjë pozitiv. Është zgjedhja e misionit politik. Un nuk jam politik dhe nuk ndërhyj ta bëj politikën tuaj, as edhe t'ju them, por ju këshilloj që pjesëmarrja në panajire është një domosdoshmëri, është pjesë e brendit. Ajo që quhet që ndërtoi dhe ju prezantoi, po ndërkohë kisha nevojë nga ju që të më thoshit që sa është reflektuar kjo gjë në shifra. Mos e merr rezultatin e këtij viti, sepse nuk është rezultat i këtij viti, është ajo që ne kemi mos harroni që ne kemi mbijetuar në Covid. Bardhi tha janë shpërndar lek. Unë si tur operator kam 1000 operator partner që kanë marrë nga 100, 500 apo 1 milion euro sipas vlerës që kanë treg. Unë jam operatori më i madh në treg, i cili prodhoi nga dita parë dhe sot 20 vjet me parashaportën shqiptare, kam shkuar kur asnjë nuk shkonte në Londër me çanta nga 200 kg se shteti s'kishte çfarë çante dhe kam marrë 0 lek me Covidin. 0 lek dhe kam patur 80 punëtorë që me zori kam bajtur. Ndërkohë që për të ardhur të jap shtetit çdo vit me insurance me gjitha, unë do kisha mbi 500 mijë euro minimum dim nga shteti. Shiko. Ja pra që ministria duhet sepse ka nevojë akoma për të zgjidhur disa gjëra. Juve mund t'ju duket befasuese. Në 2013-ën Agjencia Kombëtare e Turizmit kishte fond 60.000 dollar. Më thoni çfarë bëhet me 60.000 dollar? Nuk është kjo zgjidhje pa. Zgjidhja është, po jo zgjidhja është institucioni. Institucioni që e bën këtë gjë është Agjencia Kombëtare e Turizmit. Agjencia Kombëtare e krijon këtë mundësi. Në qoftë se ju në momentin që sot Ministrinë e Financave po diskutohet buxheti viti 2023 dhe kur bëhen grupet e interesit që shkojnë dhe kontaktojnë me Ministrinë e Financave, nuk e ngrini zërin që në të tërë tabelën e buxhetit keni mundësi, të keni edhe ju këtë pjesën që stimulon panajiret. Ne punojmë më shumë në ministri sesa këtu, më shumë na shkon koha në ministri duke kërkuar. Unë e di sepse unë bashkëpunoj me ju, po unë them që lobimi dhe advokimi që do të bëjnë shoqatat e biznesit, ju jeni shoqata më fuqishme, ka dhe shoqata tjera, bëjnë një gjash në Shqipëri, po sidomos për sa i përket promovimit turizmit. Qeveria bën atë që bën me promovimin e turizmit, kjo është një pjesë e saj, pjesa kryesore për mua është e biznesit. Po ti shikoni agjencitë. Po jo, ju e keni për vetë më përpara. Jo, ne nuk shkojmë dot pa politikën bërje. Një sekond. Ne shkojmë. Jo, ju duhet të kërkoni politikë, do të shkojmë pa politikë. Mall i huaj, i vëmend që të kërkoni pra politikë. Po ju detyrimisht kur kërkojnë ju, ju dëgjoj, se mund të kenë kërkuar dhe vetëm shtonë se kanë kërkuar. Më dëgjoj, 60.000 dollar që t'i japin agjencie, nuk bën dot asnjë panajë. Asnjë ekspozitë. Një sekond. Nuk është e nevojshme të ngrihen këta të kërkojnë. Ne kemi inflacion në strategi. Politikat e ministrisë të entit turizmit dhe tregut shkojnë paralel.
nuk mundemi këtu, unë s'kam asnjë qëllim të kritikoj se s'është puna ime fare politike. Një operator i madh i huaj, që është partneri im, që unë e sen në Shqipëri, ditën e parë që vjen, edhe me qënë se unë ja kam mbushur mundjen të vinë në Shqipëri, kërkon të takohet për garanci me ministren, me sektorin politik. Kjo është normal, kështu ndodh. Një sekond. Sektori politik është i jashtëzakonshëm, i ndjeshëm për garancinë dhe qëndrueshmërinë e asaj që flasim ne. Ne sot po investojmë për 2028 dhe 30, jo për nesër. Unë e di që tregu, sepse Shqipëria tashmë ka hyrë në hartën botërore të turizmit. Nuk e ka bërë as Enveri, nuk e ka bërë as ministri sot, e kanë bërë me punë. Tani duhet të qëndrojë. Tani ne po flasim sot për një temë që është më sensibël nga të gjitha. Turizmi i qëndrueshëm, turizmi i qëndrueshëm, turizmi i qëndrueshëm do një vëmendje jo vetëm profesionale, po do një mision. Çfarë misioni? Ne me politikën kemi nevojë për çilë treg të studiojmë, se edhe vendi ka nevojë në këtë treg të shkojë. Dhe politika nuk mund tregu nuk mund të shkojë në Rusi kur politika thotë jo, nuk shkon në Gjermani kur politika thotë jo. Jemi të lidhur me sektorin e politikës. Në këtë lidhje ne po kërkojmë shumë thjesht, nuk po i lutemi, as nuk po them edhe një tregu privat, nëse ju do të vini me mua, unë vi sot nga një treg Dubai që e kam krijuar. Kam qenë pioner me zyrën time në Dubai që e kam sjell flight Dubain. Dhe nesër udhtojnë në Madrid, shkojnë në panajir. Nuk i them shtetit hajde me mua. Dhe pastaj shkojnë në Las Vegas, se ka panajir. Nuk i them shtetit, as i kërkoj lek. Por shteti duhet të di hartën ku duhet të jetë shteti. Sepse në të shkosh sot në fitur, shteti po të nxjerrë një fotografi. Duhet ishte i pranishëm, duhet ishit bashkë në panajir. Ka gjithë flamurët, flamuri shqiptar, me pjesëmarrjen e kompanisë time, ka qenë i pari për 3-4 vitesh kur shteti nuk merrte pjesë. Pse? Sepse ai quhen dhe një operator me Shqipërinë dhe në gjithë panajirët sa ti shkoje të hyje ishin gjithë flamurët. Ky pra është investimi i brendit dhe unë për këtë po flas që shteti ka nevojë të vër emrin. Pjesëmarrja tjetër, lekët janë bardhë. Nuk është investim sepse brendi është një iniciativë përbashkët, edhe politikë po të tregut. Shteti ka nevojë të marrë pjesë në panajire, sepse aktorët po ne kërkonin. Po shteti nuk ka, shikoj, nuk ka vetëm javë, nuk ka vetëm sektorin e turizmit. Shteti ka një dhënia me ministrin e turizmit, hajde shkojmë ke ministria e kulturës, flasim për turizëm, shkojmë aty. Po unë gjithmonë jam këmbgulës tek ajo. Sa këmbgulës është biznesi, sa lobim dhe advokim ka për të arritur në ato politika që thoni ju, sepse unë e shoh. Po ku duhet jetë këmbgulës të institucionet e shtetit? Jo, kanë përfaqësi. Kanë përfaqësi. Nuk mund të shkojnë. Ka këshill kombëtar të biznesit, ka këshill kombëtar të punës, ka institucione që lidhen me biznesin. Unë kam probleme të madh me përfaqësimin e biznesit, sepse biznesi duhet të dërgojë në këto institucione të qeverisë edhe te diskutimi që bëhet për buxhetin tani që ka filluar t'ia. Jo, mund të ketë dërguar njerëz të cilët nuk janë përfaqësuar. Nuk janë njerëz që kërkojnë vetë. Vetë kërkosh. A mund të them vetëm diçka si një lloj opinioni edhe si një lloj gjykimi që është në ndihmë. E para njëherë nuk e mendoj asnjëherë që sektori publik dhe sektori privat janë kundërshtar. Absolutisht përkundrazi. Dhe as sektori publik, as ministria dhe as qeveria nuk e sheh sektorin privat si kundërshtar. Përkundrazi, e sheh si një partner shumë të rëndësishëm me cilin janë halka të njëjtin zinxhir. Nuk e zhvillon asnjëherë as ju vetëm sektori privat dhe as shteti vetëm sigurisht. Sigur po flasim të njëjtën gjë. Po pra, pikërisht. Pra, këtë doja se duket nga njëherë sikur bëhemi e shohim njëri tjetrin si kundërshtar. Unë po ju them edhe një herë, mungesa juaj në vendet ku turizmi zhvillohet është një plag e cila do japi efektet vite më vonë, jo këtë vit. Unë po ju a them shqip, pjesëmarrja në panajire është një detyrim i juaj. Në qoftë se ju mendoni që s'keni lek dhe nuk ju duhen panajiret, kjo është një zgjidhje juaj, po është gabim. Panajiret nuk janë mohuar, por sigurisht që ka një këndvështrim të tillë dhe një politikë të tillë për të përzgjedhur ato panajire në cilat pjesa e ndikimit dhe brendit dhe e emrit të Shqipërisë të jetë me një impakt shumë të madh, duke parasysh edhe pjesën tjetër të promovimit që është bërë. Një gjë kisha për ta, nëse mund ta ndani mbarse e kisha pak edhe për ta diskutuar. Nëse Fjordi tha që kemi mbi 6 organizata apo më shumë. A mund të kuptoj pak pse nuk konsolidojnë ju më shumë, duke qënë 20 i vetëm, se sa më shumë të forcohet sektori. Sa më shumë të forcohet, a që forë të rritet ndikimi. E kam unë përgjigjen për ju. Po, e kam përgjigjen dhe më vjen shumë kej se dalë jashtë etikës, se nuk është vendi këtu.
Unë jam krijuesi, unë jam që ligji i ndërtimit të shoqatave është një katraur. Kjo është vërtet. E kam thënë, unë jam aktor i tavolinave nga 2000 e deri më sot pa ndales. Kam mbi një vit që nuk vim në ministri sepse gjithë koha ime dhe energjia më shkoi ke ju. Kam thënë që ndryshoni ligjin e shoqatave dhe ju si institucion e keni me shkres kërkesën time si shoqat në emër të gjithë shoqatave që ka tregu që ju duhet njifni një institucion që quhet shoqat e tregut. E keni me shkrim ju në letër në më fal pak, ta mbaroj për zëm po. Në mënyrën se si është ndërtuar ky treg dhe në tranzicionin që po jetojnë, çdo ditë dhe nesër mund të lindin me 5 minuta kohë shoqata pa fund. Më lejoni t'ju them që në zyrën tuaj, në tavolinat tuaja, më vjen shumë keq, nuk ka qenë koha juaj, unë më shumë se sa me vite, jemi mbledhur dhe kam kërkuar me domosdoshmëri që nuk mos të zgjidhemi asnjë nga ne që jemi kryetar shoqatash, president, si ta duam me emrin, si i kemi bën. Por të ketë dhe ju ta bëni ligjin dhe ju a kam kërkuar ju më në fund si institucion, ju kam thënë vendosni veton të thoni që ne nuk ju njohim 100 shoqata, duam një shoqat profesionale, institucionale. Jini drejtuar gabim dhe prekni për letër. Edhe kjo është gabim për mbrojtjen e sipërmarrjes, duhet të shkoni te Bilali dhe t'i thoni asaj që është përfaqësuesja e juaj në qeveri. Brenda shoqatës kryesore mund të ketë grupe interesi siç ka gjithë bota. Unë si person kam qenë person i konfront me gjithë ministrat e që mos na pranonit të vim në këtë formë, sepse kjo është forma më e pa... Jo, po nuk mund t'ju nxjerrin jashtë, se pasaj do t'a sulmonit... Ajo që unë doja të thosha dhe thashë në fillim, që shteti shqiptar nuk ka bërë, ose ka bërë shumë pak për promovimin e turizmit dhe lobimin që ka bërë. Dhe një nga këto është pikërisht mungesa e panajirit. Ose thoni shteti se në shteti më gjithë, thoni qeveria, se kjo shteti është që çuditshme. Shteti me gjithë ne, po, qeveria, bardhi. Dhe ajo që nuk më çudit, sepse në gjithë sektorët që ne kemi, asnjëherë shteti shqiptar nuk është prezent. Qoftë një qeveri apo qoftë një tjetër, sepse nuk dim, ne bëjmë disa strategji në letër, si çdo sektor tjetër, dhe ato ngjelen vetëm thjesht të fokusuara, ose në rrugë, po bëjmë rrugë për turizmin, ose thjesht po ndihmojmë, po japim, po krijojmë ligjin e investitorëve strategjik, por dhe kjo pa një studim të qartë fizibiliteti, që orienton pastaj investitorët në rrugë klienteliste. Dhe nga ana tjetër, pastaj ajo që duhet të bëjmë më shumë brendi Made in Albania, është ajo që ka munguar, nuk mjafton një reklam në një gazetë apo në një televizion prestigjioz. Nuk kanë qenë. Është një punë dhe unë nuk jam dakord që ju thoni që këtë vit ne kemi pasur bum. Kjo që thot zoti Mehmeti është e vërtet, është ndër vite që është punuar deri më sot dhe është privati që e ka bërë shteti ka qenë. Do të thotë nuk ka qenë në shifra më mirë si vjet? Unë e thashë në fillim që ka qenë më mirë, ka qenë më mirë se 2019-a. Por është një punë konstante që është bërë nga privati. Po, konsolidimi i tregut nuk bëhet brenda një viti. Po pra, po nga ana tjetër, institucionet publike nuk mund të thonë ose ajo që thot Bardhi, pse s'e keni kërkuar ju? Ne turizmin a e kemi sektor strategjik bashkë me bujqësinë? Po. Përse duhet të presi shteti që të vijë një privat, t'i kërkoj, t'i ndryshoj diçka që nuk shkon, kur shteti është pikërisht regulator për të zhvilluar këtë lloj sektori. Është aty që të ndihmoj sektori, sektori publik nuk e bën turizmin pa sektorin privat. Absolutisht, po deri më sot vetëm privati po bën, po them. Deri më sot është punë më shumë e privatit. Sepse të gjitha investimet, të cilat nuk i ka bërë privati, po i ka bërë qeveria, ministria, investimet që janë bërë nga privatët, jo, janë bërë për ndihmuar turizmin. Po pra, po janë investime, një pjesë e mirë atyre investimeve nuk janë të orientuara qartë, po them. Nuk janë të studiuara sipas strategjisë. Ne nuk a e kuptoni që ne nuk kemi një strategji kombëtare. Ne të gjitha strategjit i kemi lokale. Ne kështu kemi 77 strategji, po asnjëra që nuk i përshtatet realitetit të këtij vendi. Po mirë, pse duhet ta mohosh një gjë që është fakt? Ku është strategjia që përfundon? Po bazuar thjesht në letër dhe nuk është vendosur asnjëherë në realitet. Çdo strategji ka një plan veprimi. Më falni, çfarë strategji e keni ju që si qeveri jo ju për me gjithë respektin maksimal që kam. Ju si qeveri, përsa i përket të rinjve, që të cilët janë një plagë shumë e madhe e sektorit të turizmit, jo vetëm e këtij sektori. Çfarë strategjie ka qeveria shqiptare që t'i mbajë këta të rinj këtu, meqense se me fjalë mund t'u themi gjithve, mos i hidh 30.000 pound për të shkuar në Angli, po hidhi investojmë, nuk mjafton fjala. Ja, si nxisni ju të rinj? Një pjesë strategjisë, di cila është? Cila është? Është ndikimi që ka bërë qeveria në forcimin e shkollave profesionale që kanë profil të turizmit. Kur dhe sa rezultat ka pasur se me sa di unë të gjitha këto shkolla në këto vite që
po? Rezultati ka qenë minimal, ju nuk arritu as pritshmëritë që ju keni pasur. Ka qenë një dështim. Se kryetarët e bordit, si mund të thuash shkollat profesionale me profil turizmi, hotelerie janë në shifra minimale? Jo vetëm turizmi, gjithë shkollat profesionale. Jo, jo, po flasim për këtë sektor. Duhet të kërkuar te qeveria. Antarët, kryetarët e bordit, ka borde shkollat private, shkollat që janë veçanërisht në fushë profesionale. Po, politikat i qartë dhe i orientojnë qeveria. Bordin e udhëheq biznesi. Dhe biznesi që është caktuar për të udhëheqë këtë bord është Business Albania, sot. Po. Dhe po të them që të gjithë kryetarët e bordeve të shkollave profesionale janë antarë të Business Albanias. Keni dëgjuar edhe ndonjëherë që të japin llogari ata para qeverisë, para individëve, para biznesit vetë? Edhe atë çfarë do presin derisa ata të kujtojnë të japin. Ne kemi cilësi përfaqësimi. O Bardhi, thashë që kemi sektor strategjik. Bardhi, e kemi sektor strategjik, do presin të vinë të raportojnë apo institucionet duhet të bëjnë strategjike politika strategjike. Është shumë mirë. Edhe atë që thot Bardhi që po, po nuk qëndron, nuk është sepse ajo mund të jetë Business Albania, po ti si shtet. Unë dua të them këtë fakt që nxënësit e shkollave të mesme profesionale, që në vitin e tretë të tyre, që në vitin e dytë të tyre punojnë part-time dhe në vitin e fundit të tyre ata kanë të gjithë kontratat të lidhura në struktura akomoduese. Edhe sa i ndihmës që kanë kryetarët e bordeve që vinë nga sektori privat. Po pra, po kur mbaron shkollën këta të rinj, ikin, e shikojnë. A e keni informacionin se sa është numri të rinjve që studiojnë në shkollat profesionale? Po pra, po duhet të nxisësh të qëndrojnë pra. Ndodh në Gjermani që sigen apo në Itali. O zotëri, duhet si shtet duhet të bëj politika tim mbaj. Politike mbajtëse. Një nga politikat, sidomos për sektorin e turizmit, derisa turizmi të konsolidohet, të vinë në faza që edhe sektori privat, edhe dëgjoj, ne kemi sot një problem të madh sepse e quajmë rinin furnitore, po është e vërtet për tregun e turizmit. Po më lejonit ju them që një person dënjon të ri pa punë, rrin pa punë në Durrës, në Tiranë, dhe ai është i moshës 40 vjeç dhe nuk pranon të vi recepcionist dhe kur din gjuhë shumë të mirë, nuk pranon të rëbët shef i një bari, edhe kur din të sidhet shumë mirë, me lejo të mbaroj pak. Do të thotë, këtu po hasim një fenomen, që njërë në shoqëria, sepse është leksion që ne duhet të japim të gjithë shoqërisë dhe duhet të sidhemi për kriteret që na vë turizmi për para, jo dëshirave tona. Ne sot të rinjt i furnitojmë. Çfarë i kërkuam ne në momentin e Covidit? A e mbyllëm të rregun? A tregu mbyllet, unë nuk e mbyll hotelin tim, po hotelin e dytë e mbyll. Ata punojnës që ke unë punojnë 6 muaj, 6 muajt e tjerë nuk kanë mundësi të mbahen, sepse unë nuk mund të mbaj dot ato me rroga për një biznes i cili është sezonal në bregdet. Atëherë ka politika ndihmëse, që cilën në gjithë botën kalkulohet që ky kamarier që u investua një vit, 2 vjet, ky recepcionist që u vlerësua, ne tani duhet ta orientojmë politikën që të shkojmë që këtë subvencionim kemi kërkuar subvencionin për ardhin e turistave, kemi kërkuar për subvencionin tregjesh. T'ja qëmë asaj që quhet rritje e cilësis. Do thot, ti duke e subvencionuar këtë të ri, e mban dhe me aktivitet të gjatë. E ke kapital, më lejoni pak të bërë. Nuk janë bardhi, bardhi se ti, ju jeni një person, ju jeni një person shteti. Sot, ne jemi të dy inxhinierë. Ti je një person me profil shteti. Unë jam një person... Më falë, privat. Unë jam një person privat dhe konsumoj kohën time, krahas zonjës që është në shërbim publik, po thuj se çdo ditë kam pas shkuar për të thënë këtë sigurimin YZ. E dini ju që tregu jonë me gjithë të rritje që po ndodhë, me gjithë këtë që bëm, ne bëm një ligjë të më një hershëm, se ja fund të regut ligjën, shumë mirë bëm që e vëmë ligjën, do shtë kishim e bëm shpesi dhe nuk ja bëm kohën e mundur, por sa kemi investuar ne si shoqat me ligjët të përkryra që të strukturohet të regut. Ju e dini që në të regun tonë nuk dalohet kush është agjensi udhëtimi, kush është një tour operator, që kondicion është dhe ligjë shka. Unë jam një tour operator bardhi. Unë të marrë lekët sot ty, e marrë qartërin dhe iki në fund të botës, pa mërë se shkun që matë. Në asë një vënd të botës nuk ndollë kjo. Dhe unë s'kam asë një sankcion nga shteti. Të më thotë, zotëri ti e tur operator, dhe bësh x mjero, që unë të marrë një licencë në komunitetin Europian për të bërë tur operator, minimumi që unë do të bëjt të trokas në derë, pa i thënë falimderit dhe pa i marrë detyrim asë kërkujt, është 300.000 euro, ta ka vënë komuniteti Europian, dhe ti kur e thua në tavolin, mua ma ka thënë, po ti e komunist. Po jo, nuk jam komunist, unë po them ligji i sigurimit të primit të klientit për të të hyrë në treg. Dhe sot, ne nuk e pranojmë këtë, sepse ti e quan që ti e punon vetëm për vete. Tregjet janë, është minor, tregu është akoma i pa formuar qartë me ligjin dhe shtetin, nuk me ndimon të thotë, ti e një agjensi udhëtimi, këtu e ke vëndit, ti nuk mund të marrësh përsi për 50 veta dhe ti qosh në Spanjë. Se ti
mua si shtet më paguam 5 lek si agjenci udhëtimi. Zonja që ka një tur operator që ka një risk më paguam 20 lek. Është i parregulluar. Dhe ky ligj kemi 10 vjet që ne ja kemi çuar, ja kemi stërçuar përpara çdo ministri, ja kemi lexuar, kemi marrë. Po është i lexuar nga komuniteti evropian. Nuk zbardhet pse? Sepse ne duam që t'i kemi gjithë të kënaqur, por nuk i kënaqim dot tregun duke nuk e sistemojmë dot tregun. Është gati tani që të sistemohet tregu. Janë element që japin ndikim në treg, do të thotë kur ne shkem në Panajir, vjen një agjenci me shumë respekt që kam ose sfida është personale kujdo. Ai nuk sjell asnjë turist, shteti e nxjerr në tavolinë vend të parë. Pa kriter. Dhe ai prezanton shtetin, sepse ai ka si për Albania dhe ti e vën në vend të parë. Pse? Se shteti nuk ka një kriter dallimi kush e ka peshën në treg. Dhe ose vjen një tur operator, vjen një tur operator, vjen një tur operator, vjen një tur operator i madh. Vjen një tur operator i madh në gjithë vendet e botës ka interesa. Vjen një tur dhe nuk e marrin vesh. Si erdhi një tur operator në ministri? Po ne që investojmë. Një fjalë Violdi. Jo, ajo që unë doja të thosha për ta lidhur me atë që thash strategjinë, për te atyre që thanë panajirëve dhe diçka tjetër. Sa herë kemi kërkuar ne përveç asaj ndeshjes së famshme që u bë me Romën dhe atë skuadrën tjetër që nuk vjen emri. Sa herë kemi kërkuar se edhe thjesht aktivitetet të tilla, qoftë edhe konferenca botërore shëndetësore, festivale që janë zhvilluar deri tek konferenca botërore mbi shëndetësim, në sektor të ndryshëm, festivale të ndryshëm, të gjitha këto. Sigurisht. Po, po janë sa çfarë? Janë minimale. Më fal, të lutem, nëse janë festivale të cilët vijnë rreth 5000 të rinj dhe pastaj rikthehen edhe në një fazë. Kam një mbështetësi kryesor të festivalit të dhe këto nuk vinë nga këto vinë sa i politikë janë ato duhen të bëhen do të thotë ato mbushin tregun e jugut të themi apo të Lezhës apo kush vinë dhe janë në mbështetje dhe kërkojnë që të bëhen edhe më shumë sepse rritje të turizmit ka pas dhe Greqia dhe Malizit jo vetëm ne por është si pasojë kryesore pandemia e tham në fillim jo vetëm reklama dhe kthehemi për pjesën e fundit. Jemi kthyer në studio, jam në pjesën e tretë dhe të fundit të këtij emisioni. Zonja Bello kishte diçka për të po, kisha diçka për ta plotësuar Enverin, sepse lidhet me një nga sfidat më të mëdha që kemi punësimin e të rinjve edhe mbajtjen e të rinjve. Ajo që lidhet me punësimin e të rinjve, mos harojmë që këtu kemi edhe një koncept mendësie dhe mentaliteti, të cilin në fakt mendoj që duhet bëhemi të gjithë shumë të angazhuar dhe duhet të ndihemi të tillë të angazhuar për ta luftuar, jo thjesht për ta luftuar se duket si një term kështu ushtarak po themi, po për të mos e pranuar dhe si ndikohet kjo ndikohet përmes investimit shumë të madh që bëhet edhe në shkollat profesionale, që të rinj ta shohin turizmin si profesion. Në momentin që ne do arrim që të rinj ta shohin turizmin si një profesion, padyshim pastaj kjo lidhet shoqëria. Po. Kjo padyshim pastaj që lidhet me konsolidim të tregut, lidhet me atë që duke synuar turizmin gjithvjetor, kjo është politika, kjo është strategjia, që ne duke synuar turizmin gjithvjetor, të zgjasësh kohën e punësimit të të rinjve dhe më pas shteti bëhet ka më pak nevojë i riu apo dhe strukturat akomoduese apo tur operatorët për të ndihmuar të rinj dhe për të lehtësuar me politika. Po pse nuk qëndrojnë të rinj? Pse nuk qëndrojnë të rinj në turizëm? Jo, s'është kështu. Nuk është kështu, sepse duhet kemi dakor. Sepse për të dhënë një kuriozitet. Nuk do doja ta dëgjoja nga ju sepse dikush tjetër do thoshte bën edhe filma me emigrimin. Jo, në Portugali, jo më vonë se para 2 muajsh, kanë qenë duke bërë një ligj të përshpejtuar për të kaluar në parlament sepse në tregun e turizmit kishin 50.000 forca të munguara. Në Portugali. Po jo, që do të thotë, po dakor, po ne nuk mund të shikojmë se turizmi nuk është treg i cili ka ndodhur, po ne duhet të japim politika në këtë sens, të them që është një trend i cili është në biznes. Po transport, ne po e them për shkak të gjendet e nga institucioni i ekuilibër që biznesit i paguaj më shumë, po ke biznes, më fal, bardhi vis, si ka lëviz produktivitet. Ke biznes, se ti se di çfarë do të thotë. Ke biznes, jo, një fakt që e has çdo ditë me bizneset, që janë gati ti paguajnë edhe 200 mijë lekë të rinj punojësit dhe nuk shkojnë të punojnë, por duan sa më larg të largojnë nga ky vend. Nuk është vetëm biznesi që nuk i paguan. A nuk është kështu? Nëse do ditë janë bardhë me. Sa kohë rinj janë paguar dhe janë dhe të sigurt në dhe shikoni cili është produktiviteti i sektorit. Gjithmonë ka një tregus që matet, o Vjol, ka një tregus që matet. Nuk mund të paguaj biznesi aq paga sa mund të kërkojë individi. Sepse produktiviteti i atij biznesi është i madhshëm. Dhe me bazën e këtij produktiviteti caktohen dhe pagat. Pagat nuk janë një gjë që dalin në erë kështu. Absolutisht. Un jam i pakënaqur me numrin më të madh të operatorëve turistik në Shqipëri për sa i përket nivelit të pagesës së individëve, të cilët tentojnë me mjetet që kanë, me mundësitë që kanë që të hyjnë në sektorin e turizmit.
Tani, qofse doni ju bëjmë sondaj bashkë me gjithë ata që kanë punuar në turizëm, dhe që mbasi kanë marrë rrugën e parë kanë thënë, unë njoh katër gjuhë tuaja, unë e di këtë shërbim, unë më trajnuar për këtë, po shkoj po punoj 3 muaj në Greqi. Po shkoj po punoj 3 muaj në Kroaci po doni, në Maltëzi që kemi afër. Tani kjo është çështja që duhet ta zgjidh biznesi. Unë kam tregues të tillë që rritja e produktivitetit nuk ka shkuar në paga, po ka shkuar në koncentrim kapitalit biznesit. Dhe kjo është e dëmshme për Shqipërinë. Keni studimin që kanë bërë dy profesorë të nderuar në Shqipëri, të cilët thonë, nëse rritet produktiviteti kaq, një pjesë e mirë e këtij produktiviteti duhet të shkojë te pagat. Shikoni sa kemi pagën mesatare në turizëm. Po pra, po ku qëndron te biznesi? Pra, shikoj problemin vetëm te biznesi. Unë shikoj të gjithë. Po, kjo është pjesë e biznesit. Kjo është pjesë e biznesit. Institucione çfarë për çfarë i duam nëse gjithçka është biznesi? Po çfarë ka institucioni me pagesën që do japim veri për muaj që punoj? Po s'ka lidhje fare. Sepse ti ai ta deklaroi pagën time reale që kemi sigurinë se që do të bëj të ndryshojë kontratën, ta bëj me thirrje. Kur ka nevojë të të marrë dhe të paguaj vetëm për atë periudhë, ti jep mundësinë këtij zotërisë që për këtë periudhë të shkurtër sezoni, t'ia ulësh taksa që duhet të pagojë ky zotëria. Po si ulën ato taksa kështu, se unë nuk e kuptoj. Rishiko taksimin që ke sot. Po 6% e ka akomodimin në shtunë, po si ulën taksa? Jo, për pjesën e pagës. Dhe ka qenë një çaktim për të nxitur formalizimin e. Po progresiv është, po për gjithë. Po pra, po nuk e ndihmon. Pra, se ti pagën ndihmoje. Ke 5% taksën e tatim ditarë, çfarë do ta ke? Po them për punonjësin, për të punësuar, nuk po them vitin. Po ai është ulur turo. Të shpjegoj dy shifra. Në vitin 2018. Si të mos ngrihet paga. Të gjitha strukturat akomoduese në Shqipëri. I ullë të vëshëja në 14%, pra, nga 20, minut, nga 26, në vitin, vetëm rekomendimin, në vitin 2018, buxheti i shtetit humbi 6 milion euro, vetëm nga kjo, sepse nuk u deklaruan si akomoduese. Brenda 3 viteve, buxheti humbi 30 milion euro. Unë jam shumë i befasuar dhe i kënaqur që tani njësit akomoduese kanë paguar në shtet 1.13 miliard euro. Pse? Sepse kanë ndikuar dy faktorë. E para kanë ndikuar një lloj ndërgjegjësimi, e dyta kanë ndikuar fiskalizimi, sepse njerëzit kanë filluar të mendojnë edhe në hotel që po të punoj bardhi te hoteli i Verit, duhet t'i deklarohet paga reale. Po ja që nuk është nga problemi ai 6% që ka sjell humbje në buxhetin, ka qenë problemi mos funksionimi të institucioneve. Dhe me fiskalizimin këto kontrolluan ka qenë problemi që bizneset do vi dita që nuk mund të devijojnë. Po pra, po sepse institucionet do bëjnë më të ndërgjeshme, më të forta, po institucioni është problemi. 30 milionë euro për buxhetin janë shumë. Bëhet i vetëdijshëm vetëm institucioni, patjetër që duhet bërë sektori privat. Po se un vi nga sektori hotelerisë, vi nga tregu i tur operatorit, mund të ta konfirmoj. Kur jemi kërkuar 6%, është bërë 5 vjet luftë për 6%. Dhe ti ju e dini shumë mirë se sa letra dhe sa kohë kemi humbur dhe sa ministra kemi ndryshuar. Për fat arritëm 6%. Dhe ditën e parë që kemi bërë 6%, e kemi thënë të gjithë, kjo do të japi shans tregut të maturohet. Dhe më beso që maturimi është proces që ka filluar në tregun tonë. Dhe më beso që unë nuk e idealizoj, por është një treg i cili po kërkon të shkoj midis reales, më lejo të them kështu në mënyrë të vërtetë, ti ke unë nuk e blen dot, unë pi kafe në hotelin tim dhe presfatur, jo më një klient, jo sot, për sa vite, mund të vish në çdo moment. Nuk e vetë dyshim, unë e thash. Mund të nuk e vetë dyshim, unë e thash. Jo, jo, dhe unë duhet të shkoj 100% se jam që edhe punoj si të paguaj taksën e vetë, si që ka ligjin shteti, por punoj se kene akoma nuk e njef rogën bruto, si që njef në bot, atë që quat paga hajden, që ti nuk e, din, nuk e merë, dhe i shkon komunitetit pikërish për ato rrugë që ne marim, pikërish për këtë zhvidim që ne bëjmë. Do të ne jemi të gjithë bashkë lojtarë të kësa loje, edhe i punojnë si. Dhe e tre, ta që mund të them, sot, bizneset rahale flasëm, unë e fuz vetën kë ato bizneset që duhet të jemë me këm në tokë. Më lejo të them që unë nuk kam interes mos të paguaj bardhen. Unë ku ta gje, bardhën të paguaj më shtrejnë. Vetëm do të taketa të investon edhe punëmarrë si investon. Më lejo të ambaroj. Më lejo të ambaroj. Nuk do të gjithë biznesë. Jo, më lejo të ambaroj. Të tjapë shifrat e evazionit fiskal të turizëm janë shumë. Më lejo të ambaroj. Kjo është një proces tranzicioni që shkon dhe vjen me shumë element që nuk është vendit i flasim këtu, po deshët i flasim, po është një gjithë shoqërisë si koncept. Në këtë moment, ne duhet të jemi për të irësa vim këtu dhe e flasim, për të irësa kemi statusin dhe kohën që e konsumojmë, duhet të konsumojmë nga vetja për këtë ligjë ose për këtë ndryshim. Dhe unë them që kjo është i proces që mos themi që Shqipëria nuk bëhet kur. Mos themi që kjo shoqëri, mbas kësaj kuintave të flasin ndryshe. Ne po japim një kontribut, ky treg po ndryshon dhe ka investitor të mirë, që po e kërkojnë ta bëjnë këtë. Por çfarë do kjo? Kjo do dhe një shtetë mirë në krah.
që kur unë abuzoj, të mbroj këtë, jo të mvi mua të mvërgjob, duke qenë i drejt, dhe të më konsideroj mua si palë me një që është i tërë informal. Do thot, shteti luan një rol të jashtëzakonshëm, por kjo është një, kjo del jashtë sektorit turizmit për momentin. Nuk mund të është pjesë, vetëm duhet të them që sot me ndërtimin e ligjit të turizmit, po kthehem prapë ke pika, që është një nga pikat që unë mendoj ta ndajmë sepse është në respekt të emisionit, unë e kërkoj parë ndër përgjegjshmërinë që ti të më vësh mua një taks që unë të marr përsipër të jem tur operator. Kjo është e çuditshme. Jemi vetëm i vend, unë për të hapur një aktivitet në mund, në Maltëzi, në Maqedoni, kam dhënë një muaj, s'ma jep të licencën, pam kontrolluar zyrën, ambientin, bankën e gjithë. Kurse në Shqipëri, unë shkoj ke QGB-ja online, bashkë me ty nesër, dhe jemi të dy themelues të një agjencie me një emër Vacanson al Balkan, dhe dalim në treg për 5 minuta të dy kriminel dhe ulemi në krah të zotrisë që ka investuar 30 vjet dhe shteti thotë, si ti jeni njësoj për mua, sepse të dy jeni regjistruar në QKB, të dy jeni themelues të tur operator, pse e them këtë? Kjo duhet marrë fund, nuk është nevoja, unë kam respekt dhe jam person, po ti marrë një mendim, zëvendës ministrën, unë jam i pare që nuk e hedh poshtë në asnjë vend jashtë tavolinës për këtë shtet. Por duhet përgjegjshmërohemi që kjo kohë duhet marrë fund. Sa i rregulluar është tregu në Shqipëri? Sa i shihni ju këto shqetësime për të funksionuar më mirë turizmi? Apo është akoma ajo periudha e tranzicionit që nuk mund të ketë një prerje me thikë edhe të stabilizojë tregun në këtë mënyrë që thot Zoti Mehmeti, se do nxirrte jashtë lojet disa nga këto operator apo tur operator apo ndoshta që nuk i plotësojnë kushtet, po vetë quhen ashtu edhe funksionojnë, sidoqoftë. Ajo që lidhet me komunikimin ose me konceptin që zhvillimi i turizmit nuk bëhet nga asnjëri nga sektorët e veçantë, as nga sektori publik vetëm, as nga sektori privat vetëm, padyshim që ka një moment që ashtu siç thajnë veri deri tani që flitet që tregu maturohet në kohë realizohet i tillë, unë nuk mendoj që është një proces i cili nuk shoqëron një lloj maturimi edhe të sektorit privat dhe duket sikur këtu të sektorit publik. Duket sikur këtu ndihmojnë njëri tjetrin. Ashtu siç duhet ecin paralelisht, ashtu edhe ndihmojnë njëri tjetrin për t'ia dalë. Pjesa që lidhet me transparencën, me luftën që është bërë për informalitetin, sigurisht që është një moment shumë i rëndësishëm që duhet reflektuar dhe kjo moment maturimi është edhe i shtetit. Pjesa që lidhet me transparencën dhe me kërkesën për transparencë në hotele, në restorante, në struktura akomoduese, në çdo vend në të cilin inspektimet, mendoj që këtu po është shumë e drejtë që duhet të jetë shteti ai që duhet të jetë pak më ose për herë më këmbgulës, duke mos u dorëzuar as në një moment që edhe mua më ka ndodhur që të shkoj në një restorant apo në një bar dhe të mos ma japin faturën, por ndërgjegjësimi personal i çdo njërit nga ne është i tillë që unë e kam kërkuar faturën. Dhe nëse ai është bërë i pandërgjeshëm për të mos ma dhënë, është detyruar të jetë i ndërgjeshëm sepse isha unë që e kërkova. Që do të thotë që këtu ka një moment maturimi, jo vetëm të sektorit privat, është i tërë shoqërisë dhe këtu hym të tërë. Por nuk e, nëse do flisnim në terma të përgjithshëm se si do ja dalim turizmit nuk ja dalim dot askush më vete. Unë mendoj që është gjithë shoqëria dhe brenda shoqërisë është patjetër një panoramë plot në cilën e bëhemi bashkë dhe janë si hallga të njëjtit edhe ne si sektor publik edhe sektori privat. Të bëj një shtesë, unë jam shumë dakord me atë që tha zonja zëvendës ministre dhe turizmi nuk duhet të parë më vetëm si një hallkë vetme, duhet të parë në bashkëpunim dhe në ndërveprim me të gjithë sektorët dhe kur thash strategji kombëtare, konceptoj që të gjithë, pra kemi një këtu në këtë tavolinë kemi të gjithë sektorët që kemi të qartë ide si ndërveprojmë njëri tjetrin. Nëse ne nuk arrim ta kuptojmë ndërveprimin e gjithë sektorëve, pavarësisht mund të flasim me shifra, ti marrim një anë, nuk do arrim, do vazhdojmë përsëri dhe 30 vite të tjera të vazhdojmë në këtë koncept. Jam shumë dakord, po Ministria e Infrastrukturës, e cila fokuson investimet, a është pjesë? Absolutisht. Ministria e Financave, në lehtësirat fiskale që krijon. A është pjesë? Pa dyshim që janë të gjithë Ministria e Kulturës, e cila shpeshherë bëhet, po themi, është pjesë e shumë e rëndësishme. Ka momente, duke si kur janë diametralisht të kundër në disa momente dhe me ligjet të qoftë taksimi. Nuk janë sa jo që kemi zgjeruar hartën turistike në Shqipëri. Ju përmendët turizmin dhe bujqësinë si dy sektorë të rëndësishëm. Sa i shërben bujqësia turizmit
në Shqipëri? Ose sa ka ndërhyr shteti për ta vënë bujqësin ton në funksion të turizmit ton? Unë dua ta them këtu me një fjalit vetme, turistët e huaj të ardhur në Shqipëri dhe në vlerësimet që ata kanë dhënë, kanë thënë që turizmi kulinar në Shqipëri është një nga më të rëndësishmit sepse produktet janë tërësisht në sektorin e bujqësisë, një nga sektorët në cilët është investuar shumë. Këtu hynë edhe Ministria e Bujqësisë, edhe Ministria e Turizmit, po Ministria e Bujqësisë sigurisht përmes fondeve, pika agroturistike në Shqipëri, shumë të mira, të cilat më parë nuk i kemi patur, dhe kërkesat për agroturizëm vetëm për gjatë këtij viti në Ministria e Turizmit kanë qenë 22 dhe janë 17 certifikata paraprake për agroturizëm. Për shembull, do të thotë që e kemi rritur. A është e mundur edhe më ndihmojnë edhe dy kolegët që një banori një zone pranë Bregdetit, prodhimet e veta mos t'i hedhi në verë, ndodh që i hedh, ose i nxjerr për t'i shitur dhe i kthen, po të ketë një orientim edhe një mbështetje, edhe nga qeveria që zona për rreth furnizohet nga prodhimet e ati... Po ka investime, Blerta, ka investime që i jep... Qëfar do të thot ka investime? Ja, që do të thot, që në momentin që kemi një... A janë në funksion, bujësia, a janë në funksion të njëri tjetë, dhe janë dy sektor që e mund të ndihmojnë shumë njëri investimet që bënë AZBR-ja nga fondet e buxhetit të shtetit, duhet shifni që të gjithë ata që kanë aplikuar për të ndërtuar një rezort turistik në një zonë ku të doni ju në kryet atyre maleve aty. Sot, konkuron dhe fiton. Unë nuk do të cilë shifra se ka shumë shifra. Jo. Pra, normalisht, është mundësia që ti që ke një ide, ti që ke një perspektivë dhe që e njëf tregun, që e njëf sektorin, mund të amare sot financimin. Që, pa tjetër, jo, nuk e kam të financimi. A është e mundur që në resortin e Zotit Mehmeti, po e marë si pikë referencë, ti vihet një loj detyrimi që të furnizohet nga produktet e bënë, Blerta, të bëjnë vetë, e bëjnë vetë, e bëjnë shumë të përgjigje, e bëjnë të gjithë, pra ka një problem, shfrytëzojnë kostot e lira të produkteve shqiptare. Shfrytëzojnë afërsinë gjeografike që kanë, shkoni në Golim dhe shikojnë se si shkojnë produktet kujësore dhe ato shtazore, sepse gjithë furnizohen nga tregu vendas. Sigurisht që mund të ndodh, por mund të ndodh dhe duhet të ndodh në momentin që dhe vetë sektori i bujqësisë është i formalizuar. Ne kemi totalisht, janë shumë të pakta ato kompani që mund të kërkojnë ose ti orientojnë vetë fermerët apo vetë edhe klientët e tyre që të formalizohen si me certifikimet e produkteve. Ne sot nuk kemi asnjë lloj certifikate të produkteve vendase. Ne kjo do. Jo, tu do të asnjë lloj certifikate. Ne kemi certifikat, ne kemi 10 agjenci që certifikojnë biznesin bujqësor. Po, e di unë si. Pra, ja të ta them. Edhe miqtë tu dhe të mit janë certifikuar produkteve bujqësore. Ja të ta them. Po. Tani ne kemi një sektor ku fermeri mund të përdori çdo lloj pesticidi dhe atë produkt ai nga një pjesë e mirë, jo të gjithë se ka shumë kompani të ndërqejsuara, nga një pjesë e mirë e grumbulluesve, ai ta marrë dhe ta hedhë në treg atë duke përdorur dhe pesticide jo të mira. Po, atëre 400 milionë euro. Mos 400 milionë euro eksporte produkteve bujqësore dhe 400 milionë euro produkte bujqësore shqiptare të eksportuara. Po, pra, ju mendoni se Gjermania i pranon këto me pesticide që tani? Sepse këto kompani ndërgjegjësuara që shkojnë te fermeri, këto kompani po pra po, po un po them kompani thon fermeri zotrin që ta bëjnë këto certifikuara sot eksportojnë dhe eksportet janë rritur bardhi, po duhet detyrim do të thotë që janë garantuara mos të guxojë të përdorin pesticide. E bëjnë, pra e bëjnë sepse edhe vetë sigurisht e bëjnë sa biznesmeni, edhe vetë biznesmeni, jo pra se janë vetë biznesmen, janë vetë kompani që e bëjnë, nuk e bën shteti, janë kompani që nuk janë marrin produktin e bën, po pra ka interes kompania. Po, flasim për sektorin që dhe ky zotëria tek resorti ti të marr produkte të shëndetshme që ditë u japi dhe shërbimin e mirë, është i gatshëm ndoshta të bëjë edhe mirë. Po kemi kompanive që kanë produkte të shëndetshëm. Ku se janë certifikuar? Janë shumë të pakta kompanitë. Një certifikat, një global local. Jo, ke një local gap që është një certifikat që përdorin. Po si të duket ti local gapi për shkak? Si të duket? Sa kompani kanë marrë deri më sot e di? Local gapin sta e kanë. Ta themu pra sa e kam. Tre kompani Global Gap e ke gabim, e ke gabim, nuk punon vetëm i lirë që thotë. Ka shumë që punojnë. Ka lidhje fare me pra. Më lejoni të them se ky është un prandaj thash, edhe hapja e sezonës siç e filluam në temën është shumë interesante se vite përpara që diskutonin që u hapu mbyll sezonit dhe vinin këtu. Gushtin mbylleshin dhe ishin pushim pas gushtit. Dhe shumë interesante që ne sot fillim themi që sezoni nuk mbaron, sezoni vazhdon. Po kështu është, po kaq interesante ndërthurja e agro turizmit. Pse e them këtë? Po të shifni
pak me të një sy këndvështrimi dhe studimi, vetë investitorët e hoteleve, duke pa rrezikun elektrik, kanë filluar të investojnë në panele. Më lejoni ta them, sepse në qoftë se do të bësh një biznes të qëndrueshëm, siç flasim për turizëm qëndrueshëm, do të duash një staf të qëndrueshëm, do të duash parametra të qëndrueshme. Dhe puna e parë që po mendojmë është ku t'i bëjmë panelet, dhe sa panelet bëjmë dhe ku gjithë zonën ta kemi mundësi ta mbrojmë. Jo hotelin, po zonën, sepse për ne është zona, nuk është një hotel, është një zonë. Dhe shteti duhet të hyjë në politika me këta njerëz të stimuloj që kanë këtë vullnet, me kredira pa limit, sepse këta lek do t'i marrë shteti, aty i ka të gjitha gjërat. E para, edhe pjesa e agrës, është tani në tendencat që ne po duam t'i bëjmë marka, legalizime, gjëra, dhe njerëzit, shoqëria ka filluar të shkojnë në këtë tendencë. Është, për hir të vërtetës, kom si kom sa. Do të thotë, ne kemi njerëz që na prodhojnë rreth zonës dhe na vinë me rrushin shumë të mirë, na vinë, po ato janë lokal dhe jo të certifikuar ashtu si duam ne. Po të jemi të bindur që, se duat, ndoshta jam pak drastik, kur shoh që nga rruga dhe në Bregdet, sot, i shkoj politikës së kryeministrit, qeverisë që ka thënë ditën e parë, unë do të prish çdo gjë në vit parë. Dhe unë jam i mbështesi që kam prishur godinë në vit parë dhe kam dërtuar hotel. E kam mbështetur dhe e mbështes politikën që vija parë mos ketë asnjë pallat urban. Por kur shoh që krahas një investimi me miliona euro, sot merr lehen një i paditur akoma se çfarë do bëj dhe hapet gropa dhe shkatërrohen 200 rrënjë, që unë nuk guxoj të pres një pemë në tregun e Shqipërisë. Në kratë tim janë prerë 200 pemë në Danatës dhe hapet gropa dhe dërtohet akoma pallat. Ku? Në kratë një investitori që ka hedhur para. Kjo më fal strategjia, më lejo pak të them. Kjo është drama. Unë mund të shes hotelin nesër, unë më do detyrojmë të shes hotelin, do fitoj, unë do jetoj. Por në këtë vënd, ne do të rashgëjmë këtë që po prodhojmë sot. Dhe realisht, unë nuk jam idealist që po jetëm. Më shkëtoni se unë duhet bëj ligjin, s'ka ma si gjenë në dorë, unë jam një investitori thjesht biznesit tim. Po të kisha ligjin, po ja them që nga zona e rrugës dhe këtej, dhe në Bregdet, zdo kishte guxuar njëri të mendonte që mund bënde një dhomë, një palatë. Dhe, jo vetëm kaqë, nga zona e rrugës e Sibër që janë ato kodrat e bukura, dhe të jepja gjithë investitorve të bënin sera dhe prodhime, që janë kodra pa fund gjithë zonës. Që t'jenë mbështetëse për... Që t'jenë të Greqi, për shumë Greqi. Pa limit, pa limit. Në shumë bëndë, në disa bëndë me turizëm konsoliduar. Do t'inxirja në tende, do i thoi edhe pa ta ketë privati, që është i pa mundur t'a bëjt, se ka toka që i kam privat, që s'kanë mundësi. Unë do t'i thoi, ti do bësh palë me këtë që ka mundësi, dhe ti do fitosh dhe kjo do fitoj. Po kjo zonë do bëhet për këtë qëllim. Dhe po të shkosh sot të fluturosh si për Antaljes, unë jam 30 vjetë që shkoj në Antalja, nga ditë e parë, gati kilometra, pa fund Bregdetit, janë sera. Që janë mbështetëse për gjithë bjën Bregdetare. Unë jam i bindur që kjo do vi me maturimin e tregut, me ofertë kërkesën. Rëndësi ka që ne i kemi filluar të i hedhim tavolinë. Më besoni që kjo është një shenjë shumë pozitive që ne i kemi filluar. Po ndërkohë ende guxohet të priten pemët edhe të... Po tani jemi, dëgjoj, kapitali dhe leku është shumë i fuqishëm se ideja. Në gjithë botën, jo këtu. Ka prishur jo Shqipërinë, ka prishur botën. Këtu qalojmë nëse. Jo, jo, nuk jemi të vetëm. I përligjim këto tonë. Nuk jemi të vetëm, jemi për para kapitalit edhe... Unë i kam konsumuar gjitha minutat, po duhet të mbyll me zonjën Bello, me qënëse... Folëm gjatë që ne nuk e mbyllim tani sezonin turistik me një thirje për të gjithë pushuset shqiptar dhe të huaj, se ne zakonisht flasim për turistët që hynë, ende nuk kemi bërë dhe nuk më mjaftuan minutat për të bërë dhe një bilans të shqiptarve që udhtojnë jashtë. 3.100.000 kanë dalë jashtë nga shqiptarët, 5.624.000 kanë njërë brënda, bilanci i Bankës Shqipërisë 386.000.000 plus. Të duket e mirë kjo shifër, që të ikin 3.000.000 të investirë? Jo, kjo është vizje lirë, mua më duket të shumë diqesh, po... Levizja e lirë është... Shumë do, është një nga vitet ku kemi bilanc pozitiv. Kemi patur dhe bilanc negativ, kemi qënë në minus. Është bilanc pozitiv. Punojmë për të tërhequr turistët, po së pëmbajmë do të këta... Sepse për ndryshet duhet të blokosh e nverin, sepse e nverin duhet marrë nëzë ravionet dhe të qojtë a njërës atë kujtonë. Bilansës pozitive, kjo është pozitive, është tregi lirë. Shqiptarët largohen për të fushuar... është tregi lirë, është normal. Jo vetëm që është tregi lirë, po duhet të rrëmë të në tjetër fushuar dhe... Për impaktin që jetë kjo sepse është e loj kapitali që del jashtë, po sigurisht nuk mund të frenoj as kush. Jo vetëm që nuk e frenon, po ti tregon nga në tjetër që nivelli ekonomik i familjeve shqiptare është i tillë që mund të zonë atyre dhe lëvizjen.
Dhe kjo nuk është gjë negative. Jo, mund të shkojnë të pushojnë në një vend që është edhe më lirë, se jo detyrimisht. Pastaj kryeministri zori me ligj për qeverinë që të pushojnë në Shqipëri. Ne kemi dëgjuar që shkojnë jashtë dhe të harxojnë më pak se sa në Shqipëri. Jo, kemi dëgjuar, po krahasimisht me jugun e kemi dëgjuar. Megjithatë, është edhe shpreha, nuk jam aq i pasur sa ti bëj pushimin në dërmi, për shembull. Megjithatë, për turizmin në fakt është vazhdimi i perceptimit, i ndikimit në perceptimin negativ për cilin nuk pajtohem. Nëse ju keni perceptim çmime që ishin këtë vit, atëherë është diçka tjetër. Unë nuk e di se në cilin se në ju kemi qenë dhe kemi parë çmime dhe kanë qenë përballuar. Kanë qenë çmime të gjitha fashave. Ashtu, ndoshta të përballosh të gjithë, të cilat i mund zgjedhësh. E rëndësishme për ekonominë, për dardhat, ditë të them vetëm të fajë të kushtues të kesh të zgjedhësh. Zonja zëvendësministre, ditë të them vetëm këtë. Shqipëria për fatin e mirë për turistët, për ne si ekonomi të brendshme, ne progresive negative, është tregu më i lirë në rajon. Dhe val po. Më vjen shumë keq. Pastaj edhe tani jo jo, por një sekond. Për çdo pushim për ekonominë reale tonë, për çdo pushim, më detajuar për këtë. Tregu i Shqipërisë akoma vazhdon të mbetet më i lirë. Tani analizojmë pastaj se çfarë do të bëjmë një tjetër frakë. Do ta mbyll. Në vazhdim ku mund të çfarë mund të vizitojmë të gjithë turizmin malor, jugu vizitohet ende. Shqipëria është një destinacion që ofron një është një destinacion i tërë turistik. Ofron një paketë turistike kaq të gjerë sa mund të pushosh edhe në mal, edhe në det, edhe në pika agroturistike, edhe në turizëm kulturor, edhe në turizëm historik dhe arkeologjik. Turizmi elitar duhet zhvilluar më shumë në Shqipëri. Nuk arritëm ta cekrim ndoshta në një emision tjetër. Në një emision tjetër kemi cekur në fakt disa herë, është edhe bën pjesë tek ajo se çfarë lloj turisti bën pjesë në Shqipëri, po do lidhemi prap për të diskutuar edhe për çmimet edhe se si do të vijojë turizmi në Shqipëri. Faleminderit zonjës Bello. Zoti Sejdarasi, zoti Mehmeti, zoti Dana që ishte me mua në studio, faleminderit juve që na keni ndjekur.